mëngjes. Dritën e homer rena, hajtjet e unë gina. Shumë isha se si djesitem, ja unë vetë unë gina. Unë e veqë lypi punën e punën, sot më ik mu, pak malqojnë mjekë rëdhe pse më. Thank you.
edhe me qëllë me tri, prallë me të panë, me një 18 vetë në skenë, sonde. Shumë, kështë e këshyrë valën, pra si fillojmë valën që e ekzekutojë orkestra me këllush me pejtet dhe vetëve sonde, a mo interesant diçka më dokë. Ky, me këtë sakë, si një shkretit, të i ra këtejke. Me boba ki, më rëzut, hinë që i janë gojë, ku që të nëzirë mu s'ka, nga mu. Edhe interesant, baldan, nga mu mirë. I po, a këtë orkestra, abdin, ma shumë ti bike aj, a ma i trashi. Në bezi mu dopsu i shkretit i ku trashke. Maj, një do të rakiti se remeritojnë kërë orkestrë, e në këndurës me që e kemi sonde, edhe një herë e mirë mbama dhe një serët në prallë më të panë me Valton Krasniqin dhe bendin e ti të mrekullueshëm. Valton, mirë mbama, që dora, më zbesëmsh. Mirë se erdhën në prallë më të panë, hera e 16. Po. Sa e ke qenë Valton prallë, të kujtuhet? Unë për fillimit? Ja, së mu më kujtuhet mu presa kohë jam këtu, po e ditë që jam pjesë e prallës me të panë, du me thëmë pre fillimit. Vishë kur rogës të kemë dhonë, në me në pa Allah, në rogë, po. Në pa Allah. E ta shtime në ispikurë kjesë një nga një, pejsintit, bubnjes, violines. Sa kështë të që kë? Klarinet. A ka i një thërë që këtë dhejtë këtë shtremë, këtë më dhimët. Hajde, sintit edhe saksit. Unë pikës pare do të falenderoj shumë publikun. A i në gjeton me emna? Po po, ta që ti bitë me emna, si këtë kolegë i kom. E falenderoj shumë i publik të me këllushën që i nësa. Neve që ati falenderoj të gjithë muzicientat që unë i kam lërsu, se ka shumë muzicientat që janë shumë të mirë, që të mësë në Kosovë. E kemi bo një mix nga Kosova, Shkupi... Kusë Shkupi? Shkupi ky, edhe aj. E pja filloj, Raman Kryziu me Sint. Raman, mirë Raman. Është një sintist shumë i mirë për medjen, sidomos ata që nuk e din që gjithë ditën e gjithë natën i dëgjojnë këngët, a nuk e din kush i ka bërë. Që ku ke i me që mëre? Po, në mbërë. Po, më nuk e në jushit, ku ke për djallë, vazhda po. Ramani është producenti i shumë këngëtarve tonë, Meda, Mamuti, Shqipeti. Ramani ka qenë Rama herë, bravo të panë. E po, kanë ka qenë. Shumë këngëtarët e tjerë, du më thënë që i ndëgjëm në këtu, Sinani, Sabria, Musë Kabofshë, këtë... Roha. Po, Roha. Shumë një? Bravo. Roha. E, është nësi sonde që vjenë me ne. Fidanin... Që Fidanin? Që ma Fidanin kë? Fidanin është i hëllë. Qërës? Bo, ma, ma, pjute, ma, ma. Se pas këta ku moti. Ha? Se pas këta ku moti. Ha, Fidani rritën dhe më hondi. Po, da shumë nëse di... Fidani për kajtë në vjenë. Fidani Prishtinës da shumë fush Kosova, po? Më zga bosha. Këtë ku ka tolla? Po. Mirë pas këpo, se s'pare jetë këto. Mirë pas këpo. Kështu që Erolli me violin nga Prizreni. Po. Mirë, Erolli mirë rama. Nga studio Erona. Sot të këmët njësë këmët ahek, këmja pak pesh më stanin. Qështë mja morë dobro në samarovë, Për këtë në orkestrave, mi e marrë ka një kjilë t'ive që u bëne komplet. Jo, s'kam nevoj tome, viqë atina se... E tjerë... A, okej. S'kam i morë, s'kam të morë ty? Ja, ja. Hajde! E kemi mësën e kremin. E krem, mi rama. Një klenetist i ri, edhe i mrekullushëm. Sukses. Naimi nga Prizreni gjithashtu, Naim Qukiqi me gitare. Naim Qukiqi? Naim Qukiqi. A, Naim Qukiqi, Naim i rama dhe mirë zajerde. Po përndryshi edhe Qukiqi, se e i bjën gitarës shumë mirë, se në thesimin Qukiqi. Sinti! Jetoni, nga Prishtina. Jetoni, mirë rama dhe mirë zajerde. Po më dukës pak në pas, po ma vonë disponohësh. Më stanin? Edhe Severgjani nga Shkupi. Nga Shkupi. Një do të okit jetë një herë e për ta. Mosafir që sa të kemi më orkestër të mrekullushëm një mix. Prishtin, Prizren, Shkup, Foshkosov. Dhe Valton Krasniqi nga Prizreni, i cili jeton në Zvicër dhe këndon më shumë në Zvicër se në Kosovë. Që thonë dhe diaspora, po ati jeton në Zvicër. Po. E me jeton i dojtë rëkitë, edhe Valton Krasniqi. Sonte, e kemi mëndu me po pak më ndryshe, pak më atmosferike, se pepojmë serios, Valton e përna, edhe mu më bërë në vaska njerë. Sonte dhe me kallë me muzikë dhe me humor. A pajto është? Pa tjetër, po, pa tjetër. Sigur? Po, pa tjetër. Mirë, Valton, kush nuk e nje, Krasniqi, vjen nga Prizreni, thash, jeton në Zvicër, o shumë të interesant. Gjithë verën kënën. Gjithë dimlin, shka fa në dimit, Valton? Ja, dhe dimlit kënën, për nuk kënën, du me thënë këtu, nuk jam aktiv në Kosovë. Ku kënën, Valton, dimlit? Për një skoteka, a di? Po, në klaba, është të në skoteka, në bërëmje. E është i vetë me shqiptarë që ka të bërtu dhe në Viva. A në kështu, Valton? Po. Spekojnë në pak që të punë në Viva, se shumë interesant është. Shqiptarë me në Viva, është si kënën me shku në Hans, ashti. Në fund të të në rejton, se është dali mire. Që është e përdo me Viva, Valton, hajde. Konga parë ka qenë, du me thënë, këngë Shqip, në gota, shukon konga,
që më ka bo Ilir Tolaj. Rastësike, du më thonë kjo, kam bon videoklip, kam qenë këtu në Radio Televizionin 21, me një koncert, jo në koncert në konë, festival që më bajt. Kështu që une videoklipin aty e dërzova, dhe erda këtu me marë pjesë me një festival në Televizionin 21. Nëse festival si ku këtu ndim Kosovë, asë një qmim se mora, asë një vend se mora, po mas dy ditve, hyna me një herë në top 5 në Viva. Viva. Edhe aty me atë këngë në Shqipë, do më thonë, kanë qenë me top list, me Asher, me Madonën, Robbie Williams, 50 Cent. Me ta në top list? Me ata top list. Valtoni, i prezenit? I prezenit. Tani hesa mësë rre. A të vishë të regëm një publik që është mësë më rre këto përshamë. A dhe në 50 Centi, e sa i 50% së kërqo. Madonna, e shumë në atjera. A të do ke vite interesant, sinqerisht? Po, du më thonë, më ka do shumë interesant dhe shumë që di se s'ka qenë konë angleze, komplet konë nga Shqipë. Asë kush, du më thonë, për e ty s'ka kuptu shka po këndoj aty në Kongë. Thjeshtë e kanë pa një djallë simpatik, me një videoklip të mirë, me një këngë. Kush ke simpatik, tja? Po që aty... Që të pëj ka homarë dhe kë? Që simpatik? Që të pëj ka homarë? Në më djallë i njërën? Po? Ta shti më se merë këtë me terë, hollë, hollë. Po pëj më papet. Edhe në Viva. Edhe kështu në Viva, mëse në dyta këngë me njërë mas tre mujve pata bashkëpuni me atë Jamaikanin Supersonic. Në gjuhën angleze dhe ajo dyqysh vazhdoj e heci për para. A ke fitu shumë për Viva, se e di që Viva shpërblen me shumë para kur jene për të plista. Nëse e kam gabim, thuj që ki gabim, ose... Po, me vërtet e shpërblen shumë mirë Viva, po në atë moment du me thonë, se ku ne muzicjan dhe ta shtamuin me thonë ma mirë, në atë fillimi më konë atë që motivum për me bo muzik, së më ka interesu që ashtë biznise, se kur tash që e di që është funksional, kështu që kam pas disa kontrata, që në kratë teme kanë fitu edhe shumë tjerë. Kur për shamon shumë tjerë? Se ti jo, shumë tjerë? Po, kontrata ka qenë kështu, du me thonë, një producenti tjetër, se në diaspor ku të bon një këngë, fiton edhe aj mix ingjineri, edhe aj masteringin, edhe aj producenti, edhe aj teksti, gjithë fitojnë atje. E të kërkush, bëqa që kënon? Bëqa që kënon. Djem, hajti me mu, po në humore, më së mërë me muzikë, se për një që përthet, muzika, këta që i bini, nuk fitojnë, është e vërtit? është e vërtit. He? Që, është e vërtit. A ma i ci, vishë për qef, s'ka ci, ja, minjë, ma vur me e për ci. Edhe kështu që kontrata ka qenë që i kanë fitu, unë i kanë bëtë gjitha, du me thonë, konga komplet kanë qenë e jemja, me muzike, me tekste, me aranjmane, me këtë, po kontrata ka qenë edhe që kam firmos, së më ka interesu më shumë. Valton, të regona për këtyne VIP-ve të botës që janë super VIP, ka në një kështu personalisht që janë një ti? Personalisht? Për jashtë të mu. Oke. Ka plotë kështu që kom najtë, po tash moment... Regjia, po në gotë një foto të e keni në regji Valton Krasniqi dhe Beyoncé. Kujta ku me këtë vemër, Valton? Regjia ati e qëtë, si ku është në ekran? Në përkona gjithë, kështë të nuk me dhe... Beyoncé, nëse në ti! Kujta ku vëni me Beyoncé-in? Ajo ka qenë më duket 2004-ten, nëse nuk a bëj... Edisoni e dirë ma mirë, 2004-ten nga qenë, kër kam pas këngën... A, no, ka gjollë këtë Edisoni, a? A të shësa një, më në prate i e një. Gjëta mjë mrama dhe mjë zërë dhe. Në vitin 2004 kam pas një këngë Lej Leju, ka qenë hit me Jamaikanin, Supersonic. E jotja, po. Dhe Beyoncé ka qenë shumë aktivizume me koncerte për fëmit në Afrikë, për më ndihmu ata dhe merë diftesa prej ase produksionet edhe pja ti Jamaikanit, Supersonic. Apo vjen në München për një koncert humanitar. Edhe ti më një mu qëfa njëri jam. Po, shumë humanje, po shtë vërtet. Edhe thash po, pse jo, po vim München, edhe kur e krymë München, kanë qenë vetëm për atë muj kush ka qenë top list në Viva. Kanë marrë pjesë, du me thonë, dikun 15 këngëtarë këtë më të famshë. Pas astaj ka pasë masanemi një hotel të shumë shtrajtë në München, një cocktail party për ne, mu falemderu që kemi marrë pjesë aty. Edhe aty e pash, unës se kam njoftë Beyoncé, asë nuk e kam di, nuk e paracit Beyoncé, du me thonë, koncert. Ajo konë vetëm si organizatore, po. Organizatore, du me thonë që ka organizu. Ma boni a i reperi, tha, a për një... A tha, ja, si ka shku që Valtoni, a tha, Beyoncé, që Valtoni, këtë orë, këtë hajtë Valton, ka për qafë e pak. Ma boni, tha, a për një atë femën aty. E pash njëra, normal, për do këtë e bukur, se... Beyoncé. Shumë ma bukur do këtë live, se sa se e njofim në api video e këtë fotografive. Për ves, po... Nine! Yes! Për se pash të të, kur dhe të Beyoncé, kam qef shumë e ngu me dhe mendje. Edhe i thash, shumë femër e bukur, kush është, tha, këshyre mira, s'pe njefë,
edhe me të ka qenë, së të guzesha me pa shumë, se ke burreve Jay-Z-a i 2 metra njëri. Jay-Z vishë kuj, a ishte me Jay-Z-a vishë e kombjame në Jay-Z? Edhe Jay-Z, edhe Jay-Z, edhe i madhe se... E zeza gjithë, po? E atë reperin e njofta me njëherë, thash Jay-Z, kure pash, analizova pak, a thash Beyoncé. Po, a shkoj po, lë Beyoncé është je? Ja, ja me njëherë se me bodyguard, o konë aty ju, nuk o konë edhe qaq. Në, qaq. Edhe kuro afrova në afërsaj, a thash shkoj bilim ta përshëndetjetin, se nuk e disha ku është puna e që është organizator. I tregova, thash unë jam i Kosovës, thash a bërë një fotografime po me ty. Ti shkove asajnë. Po, e thash fjale ma e mirë, a thash knatësi, tha pikaj t'je, thash unë i Kosovës. Ja, thash jam i Kosovës, a tha për mosh knatësita, me një djallë simpatik për i tesi Kosovës. Pas ka rajtë shdo. Ja, këtu të ka rajtë, ja, këtu të bëndi vishë ka rajtë. Me të ndërshon publikë. Pa, ku marë, po? Po, thash knatësi për mu me bënë fotografi me ty, bënë më fotografi, pak shumë pak bisetë bënë, në kështu që ke me angazhimet e veta, edhe mu dukë shumë e thjeshtë, edhe shumë kështu du me thonë e qelt, me gjithë ata që e nkona ty. Ta shpi fustanit, ta shta kështu pak, po, ama... E qështë përmën e qeltë? E qeltë me, du më thënë, e hapën me... Qështë hapën? Qështë përmën e hapën? Qështë përmën e hapën? Okej. A, e hapën, a, kështu open man, e personi hapën? Po, e personi hapën, se kemi probleme gramatik pak. Ose vërtet, po? E kështu që mu dhek shumë e thjeshtë, edhe shumë thamen e bukur, shumë thamen e mirë. E bukur ishte, a? Po, për bukur is ka fjallë. A, kështë morë për grupë, është avon? Mos më koni martumë, ti? Ja, përse këshilëm familjes. Më thua, më njështu familjaresht, për Beyoncé-n. Familjes ti me familjes ta me si shimë për shtatë bashkëmirë. E qëka i thena dhe me në vetit, o Valton Krasniqi? Qëka i thena? Diçka i ke thonë, ka i shku pesona, nuk më këthy atë i ku i ronë. I ke thonë diçka vetit? Ja, në atë moment me të regu drejtë, s'kam pas diçka... Kërë këshirë shë masumë t'i porë zote, trekëm drejtë. Hes fol tash me këto, tash as guxe me fol ma shumë, as ma pak, se... Ku e këshirin tonë, dhej? Huh! Valdan, falinderit që ke orë sonde në programë të panë, kena me fol shumë gjatë sonde, kena me po show. Po, unë e kam një obligim. Dhe mi falendru ata që në ndihmojnë, zdo ja me mbajt e emisionin tonë. Shkuj, me kolegji maj malë në Kosovë, kolegji universitar fama në Prizren, Gjellan, Mitrovic, dhe në Prishtin, në studimet bachelor dhe studimet master. Ujnë grand, mineral dhe natural. Që sonte se kem halja o këtu, për nabim të ashtë të regjia, sigurisht. Vino kompani në Lipjani, cila meret me shqitin e ceramikës dhe të betonit, dhe ndërtimin e banesave. Shkojmë në Gjilan të ceni kompani, cili cen, qaj që e ndërton. Ikim në Slatin, Mondial Park, hotel, restorant, mëj bukur, nuk ka për organizime dasma, ahengjëve dhe konferenca të ndryshme. Autoservis Maloku të rethi rruga për Mitrovic të rethi Dragodanit, si dhe Saloni Ceramika o Maloku në Vushri. Shkojmë në Urban Rekord. Dritor Rukovsi me fotograf, me fotografi që në mënë gjallë zdo jo me fotot të festa. Falem dhe gjithve, një duhet rëkiti në këtë moment për këta të cilët në ndihmojnë zdo jo që na të jemi pran jush dhe me juve. Tëre, do i shytim, mremroma. Mremroma, apo, mos në jemi mëzafir, urna, le ma ujtë dhe hetë. Që i mëzafir, a do në me pini uj me pagaz dhe pagaz, si s'ka me gaz. Doj, lena ujtë, doj. Lena ujtë, doj, falemderit për sponsorit Grand. Që për sponsorit Grand kështë i prunit qëtu. Edhe ti falemderit që i prunit dhe i këtu. E, për lutem. Kështu që, hetë. E ve që doj se që këma për s'kanë zënë venin. Kushtë të kanë zënë venin? Doj, kjo është mësafirë, hes të ashtë të mësë bënaj gara se mësafirë kina. Doj, ki qitë nëjë turte, adi qka? Ma vonë i dhonë turte, po hes njerë, doj, sa një plasin ma vonë. Doj, naj, betër ish, nuk dojnë me to ljashtë. Në qka pëdojnë, bro? Po në do me të kësot ish ka, që më këndo. Paj të kaj mësafirë, se s'kam kësë onë dhe mutra jem. Kjo së në gjemë, më nuk më shëdi, unë e mi ka të kjo. Së shtash më bune nërvojë. Doj, a quhët. Dela të të veni. Që vëdojën. Qëka vëdojën, doj? Hëdi, doj. Jëmë kun, atë... Kun? Jëmë kun, bre mami. Klutëm pëse nuk për të gjë shqipe. Kuj e kun, doj, fëll? Jëmë kun, atë... Ku është në livet me lule? Aha. Kuj ditë që të në livet me lule? Në Slatin? Që në Slatin. Kuj e kun, doj, pra? Jëmë kun. A dhe që shpërët, hajtë një mund të lutëm që shqitun atë një levodit me lullet që hene dhe që ka dhe bëmë brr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 r
Mal, i thoj Livona, më lutem. Jo, nuk është. Çka i thoj më? Është pak si më i butë, pak si më i fortë, pak si më i madh, më i trosh, më i gjatë, më i gjon. Po pse betoj shkovën mal mas po i kallzom ti? Tani pse shkovën Livona? Unë nuk jam shku në mal, as nuk jam shku në Levad, po jam shku te OGM, e vetane. OGM, e ka firë në njeri, ka fonë, a e me ti te, ako më nësi, me orqë të tëune, me ma... Qështë të kebre, qysh? Ma Libirat Token. Ku je konë bërë dojë se më hongë, qëka ti... Apo vjen me ma Libirat Token, a i fa jusë mëj. Qëka mi po tukës dojë? Me Libirat, as di qështë ta. Me Libirat, po, Shqipësht? Gëmë me dojë, sa vjen të unë Shqipë më së Shqipë se më hongë, rëbë dojë. Valon, dojë, për Shqipë. Të lutëm Shqipë më së gjurë Shqipë. Po, ti më mirë që të dhe. Qa ki po, thua, se s'kam ko ma shpejt. Oj, ti ke hajtë Libirat më token, e vaj dhe s'kam ko. Me Libirat token? Po, me Libirat token, fa, po ti për që të pomi e për me Libirat, fa, s'kam ko, vale s'pë mëj. Po, pritoj Shqiptor me punu dojë. Pritojnë? E firin e një qeter, fa, po vjen të lutëm me ma Libirat token, fa, ju nuk me me orë me ta Libirat token, fa, se ku më shku, fa, me një këna gjeq burë. Këna gjeq, po të shkujnë? Shkujnë. Më shku me punu. E firin e një qeter, asaj nuk viki me Libirat, asë i kotër ti, kër e firin ato të pestin, e vë ato me të, që shë thëjnë të në Kosov, Me të lutëne? Me të jukë shtët, me të kësishtëne, me të... Me pagesë? Jo, me pagesë, po me të njafshëm, po... Ha, me të qëshojë, ku, ku... Po, hajde kushtë, adhe e kushtë, po vjenë me më Libirat token... Fa, valohem, bedoj, qërët isha orë, po... Diçka su kam vezë krakëturje, diçka fojke... Fa, hajde burë Libirat ma veç pak qëtu, adhe nëse po më vynë... A, me tra, me livru? Qësë që të i thujna? Me livru doj, po ti më hongë që një... Nëj, shko për shpit, lutëm, shko... Jo, me latoj nuk pëshkuna! A erdhaj? I po qaj eftëni, fa, o, fa, hajde fa Libirat ma qëtu një 4 ore, fa, i kom... Fa, shku, ku qish, pjep, o, gjistem, fash, babi e për qëtë dypore pja qit, fa, shi ti pjep 4 ore, kështu lira, për me ta Libirat qëto, ha? Fa, o, qika, o... 4 ore i to, këdoj? Po, dhe a i më spjegoj, ta... Sa një o borë, normal, kështu? O, në pak, adin... Ju pak ti pa shumë, fal. E ve tani fa, hajde fa une po ta Libirati fa, e ve pse tha une nuk e Libirati kështë me pare fa, po se zakonishta veç me grunë tem kër shkojnë për ore e Libirati e zdi qa fojke, fa veç hajde po ta Libirati edhe ty aty. E ja Libirati atina... Qas ma ki pështil, doj, kusht i bjen firë nuk o? Po që shitojnë bre me asi, qysh? E kisht një besht pepe mas të madhë që shto a i krektori, e jashtë i këpër përfundin të kës. Mësëm, falë mërë palidhje! Valon, doj, po jeshtë të këpër përfundin të kës i prejke të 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 emisioni, shuj që gjinja, doj, shuj që... Kusht emisioni? Shuj, shuj, këtë doj. Mësëm, falë me gjestë edhe... Po doj, ajo që ashtu kohën! Mësëm, falë, pili për masë, mësë më përmen, hiqë mo. Valon, doj, i kish pos do fika që të gjej ashtë tike për funi tokës, e ve e prejke tokën me fi. Aha, plugi a po doj! Plugi? Plugi, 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 po? A plugi është qaja? Jo me le, plugu. Plugu me le, plugu. Plugu, plugu. E dhe të s'ka bunit në një mandej? E vë tani ajo të shkuj këtë tokë. Po, e ka libru, në mos nërmone, doj. Po, falë që au ka banë kënjeri këto, fa, hajtë fa qika o gjithë ta hinë që aty mrena me që ato, fa e këqyre. Ku hinë ti? Që aty në karaktori u mi. Pa, jë normal! Po, valon, doj, e rishë adi qështë të qështu, e fa shmërtita. Fa më falë, më së më pengoj, fa si jam të përnu. Asë për më shata këtu të qimë të kësi... Të libru? Po, e këtu libru? Po? Po, e tani, vishkore e po që kishë bëzë atë sonin për mi të skumbe. Që libret ke? Marketing, themi pas pak të ndërruar. Me sëmë, falë, kësa kishë posë për masën? Kësa kishë posë për masën? O, kishë posë për për e kumbe, nisën të vokë? Mo, shuj, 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 daj, shuj, daj. Qa kishë posë, falë, Shumë, mesëm, shkate shpija dhe flej, se në... Unë s'kom faj, da ja e kësht posta, që të kone! Po e një që e kopë mëse për men! E kësht posta dhe një më të matë, dy kësht posta, e me qatu, e livrit ke, e me tani, e këtu përpër mëse që i këtë tani, me një e ullke, me ka dal një më shpëzit që bëj këtë që ty. A din... Shku e kësht posta, be doj, kalzëm, mund, vis mund kalzëm. A i shkon ullin se qështu, atje kofta, qështu
e çdo dikon e ke shpo. Wow, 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 wow. Lohen, po, shme, apo më bëson ti që e ka po? O, letë, mos më falë me njerë, mos më falë me njerës në mision, o bo. E vëtani e libret ke, të një kjo fika i heke përpër mas tukes, e lipirat ke, po që qa e të buqë. Shka më bëdoj kësi i libret, shka më bëdoj kësi i libret ke? Adin ke? A i shkoni madha i vogël? Një i shkon ma i vogël jo ma i madh. Adin keret edhe keret njerëzit i keret e kanë. Ha, ndru si shpejtësive! Po, po tim tranë, po falë bedoj, falë bedoj, ndru si shpejtësive o normale. Keret e kanë këtu a e kishë pësë për medisë. Qashtu doj, për medisër, qashtu, po. E me që ato a livrit këtë doj herë për po. Nuk banë doj pa livrit, se s'funkcionan pa livrit. Nuk banë pa livrit doj, jeshtë në parën, në dytën, në tretën edhe. E pësa, a kështë ka qëmë shpejtësia ja? Të tri ka, në parën, dytën, tretën. E pësi që të qka dalë a i me tri shpejtësi. Bëdoj të këtër është ajdoj në këpallon, o bëdall! O bëdall! Ani bëdoj! O bëdall! Ani bëdoj, ani bëdoj, bëdoj për shkën shtime, qatë tash! Ku me shti? Ku me shku? Në shtime, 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 shtime! A në shtimje, aha! Bash për shtimje je! Po, valojnë për një! Bash për shtimje je! E vitë tani, ajtu, lipirat, lipirat, lipirat! Pash, e qa për shten këto në tokë? Vish kur më ka këfi fakt qëri pun të tuja. Pashku, sa serios, ka këtë më shti që qështë që e kishë pasë. Dhoja. Ishin që të përveqë, këtë latë që mbeqë. Fa që pështë të tokë, fa pite për marej. Fa shpite tokë e sa. Po të doj. Fa po pite tokë e sa, pështë i ka skraveca këtu. Po të doj, normalisht. Pizza Jackson, Fara. Doj, më gjëmë doj më mje, më gjëmë doj më mje. Ngëm doj, ngëm, nalu. Tokë a livrëhet e shtin fare në tokë. Grunin, misrin, të shonë. Jo, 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 grunë kështu. Jo, grunë, grunë një, grunë një doj, që i hanë bugën tjo grunë. Bluhët bëhët milë, oj, ljopë. Se në që rësant, gruja, bluhët bëhët milë, e hanë milë bëhët ljopë. O, doj. Kështë mure bashkë. O, doj, nga se më hangër bë doj. Fara, hinjet në tokë, bëhët misë, këllë muqë. Ka që i madha? Po i madha po këtë lëmuzi doj. E hek të ramokin e qëran doj. E doj, a është këlliku që ja njështë është pak si më një ka? Këllëmash doj. Këlliku që ka e më në në di. E ka leshë, në në di po po. është me leshë me kime. O doj, a jo tuf që o doj, tuf. Tuf doj, tuf e këllëmash. Me këllëmash. Po i doj, tufa nuk është, është, po është e leshë, normalisht. Tuf e këllëmash që o doj, a ja. Tufa këlliku që e po për të e kolomaq, shkurë. Që së i mirë i shkurë. E që to e ku lëkuqën, fashë të njeri, fashë më në gjithë një burë, fashë kërë dhe meri dhe fidan. Që është fidoni, doj? Fidoni që? Që dhe ke fidoni? Që fidoni? Që e fidan? E që kjo amilet në tokë që kjo, a? Amilet në tokë, a? Ja, doj kjo, ja, ja, letë doj që është bëndë të ke punë, për të që pëtan? Unë helipa një burë, e thë shkjo me në fidan. Fa e mele që aty e rritë. Unë nuk e diqash. E qëka pëtën të ashtë të doj? Unë e pëdu me ma gjeti mu në fedan, me mjellu në tukë dhe me rritë dhe me rritë për veti, e ve pëdu me fond në këtina gjallë dhe shka. Qëka pëtën doj? Vishpak, vishpak. Qëka pëtën me mjellë burin në tukë, me dollë burin mama? A i pu mjellë ke qatë në tukë ishë fedan? Burri! Zdi është burë, vishtë ati e rritë më më për veti, tha që to të ziti s'ko këtë për kur gjë. E kom dit që je pak veç për që je tuk, që është tuk kajtë se kom dit. Tuk me am liri katë... Po, doj, po, edhe po atin për fungur, qa, bravo, doj, hes posh familjen. E, doj, po me që me të fondi qka të qëtina në vetë. Kujna, a për një e këto kusho mas bori? Vlaton që sraçnik, vlaton... E, fali gjemanisht, e këtë gjemanisht din se kërën në Zvicër. Halo, Vigec. Që që të që ka pësat? Gutan, kërën. A që shia? Pa shumë mërë më që shia e mirë shikia. Këntarë, Valdoni. Këntarë, e, bënë me më kënu një këngë, bëse shumë për qanë. Shqipa? Jo, gjemanisht. Gjemanisht? Po. Skrënë gjemanisht, Valdoni, zbesaj, Valdoni. Po, besaj që këna një këngë, zilek të në manë në namë. A din qëtaj për zëti që të në una. Qëfa zilifsh? A më veç pak. Qëfa zilifsh, doj? Jo, zilifsh. Që, a për që asë Silik din manet armën, i kanes një kjetragën E sa i relec të svort, i klipek dik dangik si for Silik din manet armën, i kanes një kjetragën E sa i relec të svort, i klipek dik dangik si for Ich liebe dich. Budeka valon për një me me knu. Budem dhe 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 d
Dojnë për mas nuk në nërë, mishë për pora. Po, për pora. Po, dojnë. Ani, a dalë në për pora, kjo kënë për mas. Po, bënë, është të bënë, po, bënë, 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 po. Në që një mirë valë të... Tënë. Tënë. Bravo. Në tënë. Bravo. Valë tënë. Valë tënë. Hajde. Që të madrëgitje për aktorën tënë, për Valire Zeneli. A vë lëdhe valë tënë? Jo. Vartan, sonë dhe me në bo pak show, s'pët më nëjë fillim mirës me lah, po du me në këndu një kongë për qefi. A bon? Bon. Orkesa, jemi gati? Tashti, kur... Munë është dhe ullë dhe në kongë. Do të... Në qafë s'pëj bojë. Ha? Vish në qafë s'pëj bojë. Jo, ma vonë po, nëse kënej kështu të kongë, dash ma dhe në qafë. Përri me? Po. Okej. Do të këndoj një kongë prej albumit tim të fundit, jo të fundit, po... 2004-ën. 2004? Po. I cili ka bët tekstin Naimi, nga studia e Rona. Shpesë që kam ju pëlqy juve. Unë nuk jetoj pa ty, thijet konga. Pa mu? Po që. E di, ja di, mërë. Falendeje shumë për tërës. Keshkove në gurbet, më harove, më lave. Kush mendoj se në të dy, një dit do të ndaveni. I keshkove në gurbet, më harove, më lave. Unë pa ty nuk mujtë rri. Më beso se ka mërzi. Më kujtohën fjalët e tu, që më fale zemrën mu. Sa fort më ke dashuru, më ke ben me këtë hedhë thu. Ku janë ato fjalët e tua, më ke lanë më ke haru. Më kujtohen sytë e tu, që më fale zemrën mu. Sa fort më ke dashuru, më dhe bes më ke prendu. Ku janë ato fjalët e tua, pe ke lanë më ke haru. Mendoj se në të dy, një dit do të ndahemi. I keshkove në gurbet, më harove, më lave. Kush mendoj se në të dy, një dit do të ndahemi. I keshkove, më lave, më harove në gurbet. Unë pa ty nuk muj të ri. Më beso se ka mërzi.
më kujtohën fjalët e tu që më fale zemrën mu sa fort më ke dashuru më dhe bes më ke premtu ku janë ato fjalët e tu më ke na më ke haru më kujtohën fjalët e tu që më fale zemrën mu sa fort më ke dashuru më dhe bes më ke premtu ku janë ato fjalët e tu Hello? Ja. Me ta pish pa kujna, shkojna me marketing e kthemi me njëherë pas. Pa tjetër. Pije ujt njëherë. Ja, pije ujt, jasta pije ujt. Gëzuar. Prost. Marketing. Të. Me dy Prizren Li, po falen, fillimisht i falenderoj publikun që vinë nga kolegji më i madh në Kosovë, Fama Anje, do të rokitë Fama për juve. Gjithashtu, kemi mysafir nga Mitrovica që sonde i përshëndesim nga Probën të Panë, e pa harruar asnjë herë mikun tim që sonde ka ardhur nga Gjermania, Valmirin. Valmir, mirë mbrëmje dhe mirë se ke ardhur në Probën të Panë. Falenderoj shumë për rrugën që ke marrë. Atëherë, Valtoni dhe mysafirim Knena. Gjof. Gjof. A mujtë, ka dalë mirë mbrëma. Gati do më ta nxon vendin ty se ti ja ardh boll shpesh, po edhe xhafeja se kanë fort mohim. Ja fason me kohën me bë promovimin e një këngës tre, të cilën do më promovu në prodh më të pan. Gjof, fala pak për këngën e re që ke bën. Po, kënga re shpejtim është titullohet, do të thonë nuk jam milioner. Ason, e? E kështu që unë ju kam tregu që nuk jam milioner. A, edhe është... A i gati për ditë, Gjof? Jo. Jo, ha? Ha, ne ka dalë dalë. Ka, ka, po me rëndësi me... Më ko shneta. Shneta, njo, edhe me kriju personalitet se parët shkojnë e vinë. Shkojnë e vinë, vishë me posë mirë është. Po mirë është me posë. Ate me së ka shkëmë tonë. Konga e prek një temë shumë aktuale, më tonë drejtë bilim kanë dhënë shumë komente edhe rinia kështu. Oja ke që lube se na mytën, adi vajzat, blema këto, blema ato, dhe tash në tekst i thot, ndalu pak njerë, se si jam milioner, që ka po të shuajnë të sytë, dhe më tonë prej meje pe lypë. Edhe tekstin e ka bo Arsim Bunjoku, që e falenderoj shumë për punën, edhe muzikën gjithashtu, orkestrimin Ardian Kastrati, edhe jam i knoqën me koqa shumë me realizimin, bo fjallin e fundit gjithmonë e thot publiku dhe pres të vlerësoj. Publiku është i knoqën dhe, fillimisht? Fillimisht është po pritët mirë, dhe më thonë po gjithmonë rezultatit të regon gjithmonë nga publiku. Gjof, a kina e plan nëj i dyktip 3 pas këti, tash, shpejt? Kismet nuk e kemi menën mundal, vetë shpresoj gjithmonë presë që ku të bëj diçka bile me pëlqy edhe njerëz, që mos më na dështu gjithmonë mundi. A je knosë me vetë vetën? Me vetë vetën kur që jëmë, unë për vetën jo, gjithmonë lypi ma shumë për vetë vetës, jam i knosë shumë ma ato ku jam, po gjithmonë synoj për ma shumë, kështu që... Ti kënë në dosmave dhe kënë në dhënë për shumë ahenqe familjare. Po. Për shumë ti lytë gjithë mundë me vetës. A ka do në herë për shumë të tuknu me qitë vetit bakshesh? Po besëm, jo, nuk për shumë të tuknu edhe një letë, se trak, një kështit, një pas më letë, një qinë. Nësa në misionin e galu ma ke bo këtë pytje dhe gjithë mundë kushkoa tash me një ahenqë, ja njësa se poshë ata nuk qitë qinë, brek në në sofer këtë kapun edhe tërë vetit. Lap, ja është tina nërmena. Në bol, a? Po, në bol. Tani, a ja këthejme më vërë vetit, apet? Po, po i thash orkestës, thash jo, unë i këmë qitë mijat. Po se i morën, po së katojnë. A tërë publikë të doshë, po mi gati mendi me po, dhe mendi gjuhë kongën e matë fundit, të ndëruarit që sonë dhe kemi këtu. Musafir, nuk jam milioner, a ke? Nuk jam milioner. Shikim të kënsh, se bosh të Bada me spira shtom do me nësi se dja Ljubav da mi ne umira sh
që duk në janë sveta Jerë deli i të ljubi I ndi mash sa nume I në jave I svet nja Ljubo me e da nume Jerë deli i të ljubi I ndi mash sa nume I në jave I svet nja Ljubo me e da nume Jaman, jaman, ka ku këte benjaman O, sole mio, ke bella luna Kënet, qaj buguari vogël? Ha? Ha, urna? Buguari, kënet Jo, kështu, po, kështu, abdin, s'ka problem, kështu S'ka problem, thash, kështu, tu e boni farë Komponimi kështu atë. Kështu e bën një far komponimi, s'ka probleme, atë nuk s'ka problem, kështu kesh një far komponimi. Atë nuk është një fjalë kështu, ka problem. Ka pasës. Ka pau, pum, e myt. Apo kuptan? Jo, jo. Nuk ka problem. Po më nai s'ka problem, kështu e bën një komponim kështu atë pe pavarotë diçka kështu nxirr, apo po s'ka problem, apo kuptan. Ç'a dole ti? Edhe më shto ç'a dole, vish më të vrani vet. Hin. Hapë dera. Edhe hin, dalja o kështu, kjo është kimja. Po më nëj, po, a okej, qka, s'ka problem? Hine për me dalë. Po s'ka problem, po s'ka hine, po. A do të benjer ka problem? Po më nëj, s'ka problem që? O jo, s'ka problem, jo, po ka problem. Po s'ka problem që? Jo, s'ka problem, hiqe, më të shtin e nuj me mlu, qkuje, kalle, veç ka problem. Po dhe prit që, s'ka problem. Well, hësëllë, më të të o, ata u akëshin shing. Qepre, s'ka problem, qepre njerë, mujnë me thonë. Oli, krejtë, bashkë zotit i valim dërëmë që ma ka pru një person si te kështu si që shqie që më bërë nërëvës. Unë e vuj, për mu bërë nërëvës, vuj që kom shumë pare, shumë si lopë pare. Okej, okej, po okej, s'ka problem, s'ka problem. A ti që puna? Po. Ti që po demir? Po. Pe vaqa, qa? Po, jo, muzikon ti. A, po, shumë falë, këta Këta pangë më qene, që më ka me, që është të jëmë rritë, që është të zibu dalë. Unë ati pëse më dalë, që për me hi, për me dalë... Po sot pas ke ardhë pak ma herët, apë din, se halo provat për spot, dhe më tonë si këna... O, e kom ideja të ne, o, të mu shi ideja ty për spotin sot ush, për spotin tam. Po dhe për spotin tonë, po... Adin që të këpuca? Po, pe qkafit janë këtu? Adin pe qkafit janë. Po, që Po, jënë speciali ku më pagu 25.000 euro. Kure mikroba, po? Po, vish për spot i ku marë. Para më për vish për spot, qëfar zemi, interesant. Qërë varë këpuca, qërë, op. Po, s'ka problem, s'ka problem. Qërë nëse pak që të ruë në adënë se shumë mikrobe, a dërëm të helmu. Okej. Jo si jënë distiluare. S'ka problem, s'ka problem. Ani, qysh ne i farë ideje? S'ka problem, ne se du më mësu, s'ka problem. S'ka e mirë mërë koka, s'ka problem. Po mërë e qyshjo, shumë e mirë është, s'ka problem. Shumë e mirë koka. Qëre, unë jam inspiru për ideja për më bu spotin. Klipin, videoklipin, abdin? Po të videoklipin e kongës tonë, dhe më thonë që ta bojën e po. Po, kongës tamë, ma bojën të, nëjse unë e tekstin e shkruj, kur të odja po nështë. Po, s'ka... Qysh? Nëjse ma bojën të atregojët farë tripe. Okej, s'ka problem? Jem inspiru se më kalon Gjezidja. Kush? Gjezidja. Gjezide, shumë e më nështë fshatark, po e kohë e më njënë shumë interesant, Gjezide. Tash, të pas kalon të femna, ajo ka shku edhe ti po të në... Ja, Po më kalon. Okej, s'ka problem. Qysh të kalon, dhe më thonë, u shku, u ikti... O, mu nuk më mlojnë femnat, të ti, u nuk di, ashtë taj farë tripi, abdin, mu më mlojnë femnat, pra me nu. Jo, më s'ka shansë, unë ngrejnë zhaga do, që fa plonit. Jo, si jenë shpreje. A jo, mu nuk më kalon, a e tukë të. Nuk është problem, dhe më thonë, të kalon, po ajo, dhe më thonë, ka ik, edhe ti ke mirë... A jo, mu më kalon, po, është vërtet që më kalon, Po, pe kuptaj, do më thonë, ta shatë kalonë edhe ty, ka vdeka e për ty, do më thonë, së është problem? Bashë nuk ka problem, po është problem se u dek, infrakta, diçka që ashtu. Po, dhe... Po, o, u vdek, e kena qilë tokën, e kena shtim rana dhe dy tonë, ma dheja kanë qitë, edhe mja po vorin dhe këtu, dhe ishin se gru që o, që më di, dhe më kisha tris më po më që, para me nuk, më që që si, ja. Qysh bres, a, okej, s'ka problem? Që u dek, abdin, që s'ka lidhjet desh njëri, ti tërpun s'ka, ku më mi prish i planet, ku më pas më marrë në spot. E ta që ku menu një spot pa...
Për një me ka... Për një me... Po, e ka lëshu shpirti, nuk po di qysh... Okej, okay, s'është problem... Drej jetë, abdine ka nëru kitë jetë dhe 500 nësë... S'ka problem... A pa kuptan? S'ka problem... Vazhdo... S'ka problem... Pute, s'ka problem, vazhdo... Jo, s'ka... A dhe qa, hëtë s'ka problem... Qysh s'ka problem rë u dek njeri farë budave... Po mënej... Es që adin, po s'ka problem, vazhdo tash... A shkojim drejt të spulti se me si t'ka problem... Po te, hajtë vazhdo, te ideja, po, te ideja, vazhdo, te ideja, po... Se s'ka problem... Qaki... Shht, qëtësi... Mikrobet... Ngam, e kam një ide, spotin, videoklipin, me bo... Dikon, mus me zgjas shumë abdin, pa muzik njerë me fillu hymja si intro apo diçka, është intro apo? Po, intro për para, po, s'ka problem. Amo, me hiqa jo intro mos me t'zgat shumë, dikun rrëth 60 minuta, pa kong. Po dhe? Para spotit kejt 60... Po, 60 minuta si dokumentar, si... Qyre, po, okej, s'është problem, veç që është pak... Po më nëjë s'është problem... Ja, s'është problem, 20.000 euro t'i thoi edhe t'i knaqë. Po, po, s'është problem, po, e bojna, s'është problem, s'ka problem. S'ka problem, okej. Edhe t'ashtë që aty një, edhe jo mi interesu me ftu, me pas në klip të emin, mas një orë dokumentari, para se mi fillu konga, a vëden? Po, s'ka problem. Me ftu edhe kryeministri një fjallem me muajtë. Kryeministrin? Po dhe kryeministrin? Isa Mustafën? Jo, bre, kë ashtë Isa. Ashtë shimë tha që, qaja... Isa Mustafa është kryeministr? A di, pëse po dhamë kështu? Se, a di qështë kjo do fjallë durta populore që i zbulejon, e? A di në që kjo forja qingji but, i thithë dy mëma. Po, sa problem. Dëmë dhamë, poblin e but, e thithin dy kryeministra, këtu të na. Po vla, po t'i me, po. Ska problem, ska problem. Ky Hashimi kur, edhe kur deska me mjetë kryeministër, më kalëzaj. Po, edhe kur des Hashimi, nëse zgjedhësh kryeministër, nuk thënë që i zgjedhë kryeministër, po i zgjedhë Hashim Thaci Kosovës. Apo këmëtan? Së problem, po. E, që ato me majtë një fjallim. Peshtin edhe ato. Po, e këmë mas një orë intro, peshtin edhe ato. Po. Së problem? Po, më diku një orë e 20 minuta, para spotit. Halo, s'ka fillu spotit, po. Po. Së problem, së problem. Tjetër? Edhe, po, ata shumë qef me thirë, këta... Kjo, adin se spotit... Ej... Se spotit, adin, spotit jam nuk du me pas vëqvujtje. Du me pas edhe humar. Po. E në thirë ati fjetë e jajak. Presidentin e Kosovës. Po, presidentin. Ti regja, jo, e ki pasaj mirë. Nuk e di, a kisho mujt, a vëtën, s'është problem, po s'po di, a kisho mujt. Ja, jo, s'është problem, po, e kom në gjafsh me një babi jam. Pare. A, po, kumëtoj, po, s'është problem. Po, nuk e problem. Jo, mos me pas pare ish problem, në kalëzë njoni që ish fukare, a më unë vetë se di. S'është problem, vazhdo? Sa problem, po në bash nuk o problem, po në me nuk o problem se ja ku më tha paret. A vëdin, Jo, kur qovesh, mu kesh. Qysh tu kesh? A, kështë e kukësove. Jo, mu kesh, po së problem, nuk o problem. Hajtë dhe mjërë, hajtë? Se po kesh? Qysh më t'gjilita, hajtë? Jo, nuk t'gjilita. Kesh. Se po kesh, qashtë po kesh? Po qysh. A ki buzë, kështu, a livrit goja? Po i kam, po së është problemu në, qashtu... Kjo është problemi madhë, të më shku të doktori. Po ju m'kon, po edhe, ju m'kon të doktori, po edhe ajë m'ka thonë që së është problem. A, do mënë, doktori e paske s'mundi, se nuk është problem, po... Nejse, vazhdojmë të spoti, se njësë është spoti i gatë, du të dispjegu shumë sana, halo ka para se m'janis konga. Së problem. Edhe, po këmë qef, me marrë 27 bubreca. Qysh, po mënej... Bubreca, milingona, bubreca, këtët... Po, së problem. O, është problem që ku do minë gjithë 27, edhe është së problem, farë shqiptare. O, është problem, po i gjaj edhe ata i paguj me pare. Po, së problem. Edhe, është problem, edhe, adin, që është me rëndësi edhe ku o problemi, se du të mi marrë dy bubreca, mi qoru, pam. Po, edhe njënin bubrec me lonë për para, njënin për mas, edhe mi shti mundzita soj ajo një me gjama që është ati për mas ati Skënderbeut. Objekti qeveris. A qaj është ta? Po. Shumë pa lidit shakonu në premisa. Po së problem që është pa lidit? Po së problem është? Qështu të shka e kom shpin? Po nuk o problem, e shkusho. Jo, problem nuk është, po s'kine ojë më kalzu avdinsat. Po, së problem. Ha?
Jo, më keq. Shumë mirë. Që më kesh, hajtë, që e pusqeshe, sa mirë. Së problem. Shumë mirë. Vazhdo së problem? E po, vazhdo. Edhe ata bubrecat. Ati njonin qërë me qitë për para, njonin për masë. Se kështë më shkoj nerva kur shohin, hecin shumë drejtë. E ka të ngjitën qeveris, qeveris, një për para, një për masë, ata bojnë laka, kështu, se të shohin. Po, sa problem, sa problem. A mo me ngjizu ta një pjesën total, kështu, qeverin, me kap krejt. A mo edhe bubrecat atë. Po, e marim total, po nuk i rok tani bubrecat nuk doken. Ska lidhe ata transmitojnë energji. Po, s'ka lidhe. E mrena në qeveri me ka një pastruse. Okej, okay, s'a problem. Me ka një pastruse, t'u i fshi gjama, dhe kur t'i shep bubrecat, më nuk t'mi fshi, a bubrecat për jashtë. S'a problem. S'a problem. Shumë jam me kësi, krevat. Kreativ, s'a problem, s'a problem, po. Edhe, tek masasoj dikun masit bohën afer dy orve, ne, se dy orë janë shumë, po më dokt. Shumë, për një spatë janë shumë 2 orë. Na, e mujmë me bërë dhe 3 orë, edhe në para spotit. A jo, për ti s'ka problem, e di se merë pare, sa ma shumë orë, a po ka problem, se roketi ka një spot muzikor 2 orë, ja, 1 orë e 50 minuta banë, s'o problem. Ue? Okej, okay, s'o problem. Shumë e mirë më neko ka që kja s'o problem. Jo, s'o problem, e s'o përdore. S'o problem, s'o problem, s'o problem, s'o problem. Po, s'o problem, s'o problem, përdore, kur dush. S'o problem. Le, s'o pëlqen. Edhe, ma si të kryo që e një period një dokumentare, gjithë shka me pas aty edhe gjithë shka me eksploru aty, me pas elefanta, një lop, për qefi tam, një lop e kësha shtin të spot me defilu. Lop? Lop, kështu me muu, që bën, lopa. Lop, për një me lopa? Lop, me këtu poshtë, që bën, që tamel. Okej, okay, sa problem, e bojnë. Jo, është problem, se aja lopën du të me mësu me aktru njëherë e mas ne, ka probleme shumë. Po, sa problem, nuk e problem, e bojnë me dhe ato. Që kjo sa problem, halo, a? Po, okej. Kure nalë kjusë me ta më thirë, në dhe levëndu e ku më hekë? Më hekë, kretë? Po, më në sa problem? Po, e hekë? Ne që ashtu e më të spoti se myte. Të spoti tani, kur fillon ti? Ska problem, fillon kanga, që mendoj edhe ajo të zgjat diku 20 sekunda. 2 orë para kongës 20 sekunda vesh konga. Po, që ty është arti, në t'lutem, që ty në senet. Po, së problem. Edhe, ati shë t'iksti, japonisht. Ishë me mullit një po edhe si të kështë, për së mëj, dhjetë kuptohet, se si jam në Japan. Asuam! Suzuki! Hyundai! Suzuki! Suzuki! Wow, Yamaha! Kja, teksti atë përsej. Kinezisht, a? Jo, japonisht. A, po, të drejten, është japonisht e vjetër, asa ta Japan nuk e din. Nese në dy Japan, ata e në Kini, ka në kështin bërë. A, prime, po. Së problem. Edhe, ta është i kushma për në regjin. Regjin unë e bëj, që unë e vetë e bëj, po në e bëj. Jo, aty regjin jo, nuk bëjmë. Na, e kem e orkestren më të mirën në Evropë, edhe krejt me këta ta bëj. Edhe regjine bëj vetë. A ma bën edhe kongën me vitamina? Me vitamin C, G, E, këto vitamina që? Nuk janë vitamina ato, veç nejse, po, së problem? Po, së problem, së problem. E pikrish që së problem, unë e kome marë Antigonën që është në regji atje, e ato e që së përpara, ajo ka probleme. E të mi tëtë problem kja, problem kja, problem kja. Ty zdo me të pa. Po, së... Ja nuk du me të pa. Zdo me të pa, ty veç bën që të mashtu me ide dhe Antigon amrem për para që ty. Okej, okej, së problem, okej. Së problem, Shumë të përve më të panë, unë për ulla, pesh për të dëkoj një pull, edhe jeftojt i mësafirë që i donë publiku, i du unë i kam mishtë mirë, në politikë, në muzikë, gjithandej, Etno Android, Genci dhe Miloti, një do të kitje! Hadi Genci! Hadi Milot! Një rrava dhe njësërë dhe me përve të panë. Ku dush? Genci? A je mirë? Në të jërë dhe? Mirë, mirë. Mirë shumë. A Genci, ku përshkon? A, Valtoni, bravo. Bravo. A për full rënë si gratë, atë në këtë orkestës për në dyrë. Ja, e dhe orkestës, pa tjetër. Genci Miloti, sonte në prodhë më të panë, një do të kiti edhe një herë. Se...
Gjez uj me gasa, uj pa gas. Çfarë dush? Okej, pa gas. Po ta qes pak tant miliotit, mos harro mi amor ku ta cil këtë vetën. Desku. Kaç ke person të natën e mirë, faleminderit shumë që ishit. Gjez miliotë dy repera shumë të njohur në vendin tonë, të shqiptarisë, me shumë hite. Gjenzi u mur pak për politikë, më doko që për të me launë. Se nuk e gjonë vetën si në muzikë, edhe pse u shumë djali meqëm, i shkon politika, po, po njët më mirë në muzikë. A është e vërtet, Gjenz? Muzikë gjithmonë në një mirë, edhe jë mirë edhe sot. Asë një herë s'ka ndodhë që më një keqë. Në muzikë? Ja. Edhe kure kemi launë pak anësh, na ka munu me jo. Se kemi launë anësh? Po për shkak të angazhimeve, tjera një 4-5 vjet që se kemi pas prezencë, në qyshe kemi një 6 mujtë të fundit. I lekësi shumë fëqeshëm këtë? Po, edhe nuk e kemi pas prezencë, në qyshe kemi pas para vitit 2007. Që që vetë 2007 është dheri ma shumë se 5 vjet, ne kemi përnu në njërë dëvarfu në muzikë. Ashtu që bëja një këfang një herë, nësa edhe dhe me një këfang tjetët. Nuk kemi organizu, nuk e kemi pas marketingut. Në me hegën sa, s'kesa. Na i s'pirë. Kje që u ullet të mënu me hegën, s'ka thashti një mëjt jollit. Me shpërthuj në e sa. Po tash mirë, tash ka ndryshu që s'ka kemi vendosë për shtatorit me bo... E ka bo djolli kongën me kasi, e ju kam bo këtu shaja që po hongë këtu zakonisht. Zhulla dhe. E mirë, apo më të kërë një vetë në rëngjë, pse njohni me mjekër, tjetër pa mjekër. E pse po e gjithë me vla, është etë nënë që 7-8 vjetë. O, jë mësu në gjendës, etë në rëngjë të shqiptarë që ma hikë, pikër e hikë dhe nuk do. E se, di që është etë nënë, po etë në rëngjë tjetë super hitë, pse me lotë ti me mjekër e gjendë si pa mjekër. Kështë ka rrugë këto? Berbere ka rrugë. Ashtë më sërtaj, që të dojnë gjithë trumë dreqi. Pse Milet? Interesant. Bez vëlla, me pas pak me qka më marë. Me mjekër? Po, me mjekër. Se po më kritikojnë edhe tash kur po bëj intervista ose paracitje publike, jem të u marë me to këgja shumë. Me mjekër? Si për para me flakë, që që kom pas mazë zota, po mazë veshve, kësi. Tash me mjekër. Me të vetë të punë. Kur folë gjenë, se ti ju prekë mjekërën? Po, unë menoj. Unë menoj, në prekë mjekërën. Unë e fa plak i urtë kjo, lepe. Se plak i urtë dhe me mjekërën. Kisha pasë me mjekërën, dhe më kisha... Po, nuk ishë marrë me zhuda. Bravo, qapë, shë, shodë gjenë mjekërën për nesërën, ose ta shojmë unë në miljoti, mjekërën. O, a këtu i ja? Po, më falë, po, Për para theshen ma mirë përshoj mjekrin vetit, se përmarëshon dikush mu mjekrin. Po i thashon e po të shojmë në miliotit kinëzit. E, Nisan, kuj ka mjekrë, kuj s'ka mjekrë. Dhe më thonë, kuj ka lesh, kuj s'ka lesh, kushtimisht. A më është, tash e është kondra. Kuj ka tatuash, miliotit s'ka. S'ka. E pse s'ki për shamu thash ti? Une e kom planifiku me bo, pa ta bo plane qa me bo diqka, po zvendosa, duk vendosa me ututa. Së të mandi një zëft kohë më stre mirë, s'tu. Një qatë ti ju. Një 5 vjetë është mata me bo, a më s'pe bo. A me bo, a më s'pe bo, a di qysh? E haraj dizajnin. Po, ma ka bo një dëst një shok, një dizajn për me bo si tatu. Edhe kom marrë një 5 vjetë e kom marrë një kulit. Qa kaj? Keni shkrojnë, em një tem, livje diqka, me një... Milat e emni, maja, keni farforme, diqka. Edhe vendosa me bo, edhe me rujta ato një 5 jetë kulet, toni ka hupi, ka është duke se di. Dizajni? Hupi, dizajni, me të pabu. Genzi ka po? Jo, e di që është një farë thonje që kur të bënë njëtë, një të mja njësë me bo tjera. Ma shumë, tjepët po. Edhe kilon këtë këtë. Që unë njëre në bosha një, di që ka mu mlu me tu. Me tatu? Oke, Genzi, që Regjia, nëse mundi pak... Që kjo është një? Qka o gjenë s'kja, për nësë pjekon pak të shumë e mbëllume? Shqiponjë është... Shqiponjë? A është dhe... Në. A i shkëto t'i shkëta. A jo, për si... Shqiponjë si fshinë se ki po vërë. Që s'me kumëtaj? Oshtë abstrakt. Abstrakt, okej. Shumë mirë. Që nuk i duk të fërë Shqiponja të këtë rrënë qëllë. I dënë palu të Shqiponjat. Edhe shkojmë të kjo, të është marrë e kjo kënëca. Edhe kjo Shqiponjë. Po që më tha ma njërë... Shqiponjë e shnypit. Interesant, he? Edhe pak... Skanderbeg. I këpa thonë njerë, i misha genzit, me bon njerëzit i kështu i delë hamomin, a këti i delë Skanderbeg. Kjo është këtë kontra, interesant. Edhe kallë të që i këpu ty, mos e jo, Hamzat. A, unë e këpas bo Hamza këtu, po. Genz,
edhe me lot jeni shumë përpjes suksesshëm edhe unë ju kam lakmi se nuk di me knurë, po lakmi ju marrë dhe muzikën e ju jenë të e shumë. Ti e din që e kompost një farku one, ku e qëshë në mëgjes në rrë 7 e qëshë muzikën në kamën e ju i. Dhe dhe bona kom të të vazhë atje. Vazhë në stish. A kina kënë mos? A guzeme të desh. A guzeme të sonë të gjenë të kënë të të vazhë të kënë? Mo shumë E ka rujt një vend për diçka. E ka rujt? E ka ruajtur. E ka ruajtur. Në palë një se thashtë të toshë nuk ruhet. Po hekët, ko vetë fundi me lasera, me bo me shuna jamën, dikuj në Amiro pishmon, e hek. Vi që më një më shumë është. A më di që kjenë si Shqiponin kur se hek. Me mush edhe syt i ban të toshë me Shqiponin. Qa që patriot që është. Miljetër, i këthimi juj, pas një pauzet të shkurtër, jo pauzet. Ta manë kompetë kështu, po ka pasko me ka një hit. Me sporadike kështu. Sporadike, dhe këthimi juj që 6 muaj i fëqishëm. Na kemi bo një planifikim. Kemi përmanë dhe maherët prej gushtit vitit kallum. Jemi dakurdu, jemi marrë vesh që gjithdo 3 dhe në 4 muaj me pas 2-4. Nuk po, kemi mundësi, po nuk i kemi planifiku me bo albume që shkim përnu dhe i tash. Po me qu veç kong, gjithdo 3-4 muaj. Edhe prej gushtit, kërë lëshu konga me Shejden, më nëgjesim, masënej ka kena vazhdu me Ship Dance. Ship Dance, shumë e dëgjumë. Një janare kemi lëshu me të uta Selimin kongën, edhe ajo ka i të mirë, edhe tash në prell... Kongën e fundit që... Po, bënë sekundasëm. Bënë sekundasëm? Po, bënë sekundasëm. Një faritmi rap, popullore, pak, shqip... Po, një farë, dosmat i konsiderojnë atë që është kulmi i pnacisi se dali se din edhe muzikantat. Pa ma vratë që shkudet që shkën, është një farë ndrojtje. E ndosëm na, para më do tash me martu djallin, vajzën, kërda se... Gjencin. Sa shikë po, gjencin. Së që, qa që gëzohëm, sa që njësim edhe me gjujtë, po qa e gjujtë na... Do të me eliminu, se këforje, policia, uliksis, po ka kuptim ku po vinë të ne. Qëllimi unë është fakt bëne... Sikur ndasëm. Ndasëm hekim kompleks. Da e këpa, shkojme e shrojmë një tezë që këpa kur të këty aty ndasëm u ha, ko ka... Vjen në usja, hinë dhonë, re... Kësë i dhonë të në gjenës të ka zënë. Historin... Gjenës, a një këty vishë me hita, a dhe me mbromje rinurës, si një konë shumë të kërkum në për diaspor dhe vendë ndryshme të shqiptarisë. Po këto 5-6 ditë të fundit njerës pa të menu që e kemi lonë muzikën. Dhe kam diku pak edhe në aktivitetet tonë, dhe pëse na i kemi pas venet tona besniki ku... Kemi shku ko pas kohë. Kemi shku, do më tonë, jo, ko pas kohë me mytë regullt. Preke pak ti, nështë të preke jone. Edhe, në momentin që jemi këthuje kanë marrë vesh që na nuk i kemi lonë muzikën, përfundimisht. Edhe kanë fillu me bo projekta fatxatë me neve, për shumë me planifiku kontrata. Kemi bu marveshën, kemi në shumë marveshën me Shqipninë, për shambull me dykun 42 koncertet garantu me mërëna vitit. Në Shqipëri? Po, shumë. Po, në momentin që e ka marveshën, na nuk i kemi për 2-3 mui ma, apo i pelojnë sot apo për nese, po kemi jep signalis që kemi vazhdu ma gjatë, atë e kanë hymë projekta fa gjatë me neve. Edhe ka fillu mund gjallë gjeshka prej, për asaj, na nuk kemi pas largim për publikut, po kemi pas fjetën e publikut. Në momentin që jemi edhe momentalisht prej 2015-ës, fillimi 2015-ës, mu i me thonë që kemi qenë dhe grupet artistat ma aktiv saj përket edhe mramive. Edhe presim këtë vitin që vjenë, dhe thënë, 1 maj 2015, 1 maj 2016, që është edhe marveshe, jo, menoj që është edhe ma mirë. Edhe ma mirë? Po, ka signalet që edhe ma mirë. Është rasti ka nga fundit, ka lëzën që ka ndodhë, realisht tonë e kur i bëj kangë, të mu i me parazhiku një falloj sukseset kangës. Sigurisht, normalisht. A dhe në tamë kjo kangë shkam për këtu i dhe këtu. Edhe rralë ka ndodhë dhe qka që me mdodhë që me mdalë jashtë të rashqimimeve. Për shemë, kërë kemi bëhë kangër me Teutën, unë e kom thonë Teuta, kangër me Teutën kom i mërrit 2 milion vitë. Ka pas entuziazëm e në rrethën tonë që ka thonë mu i me, ka me i mërri 5 milionet, 6 milionet, 7 milionet, ka dikur që ka thonë 200.000 ka me i mërri. Mu i ka thonë 2 milionet ka me i mërri. Edhe mi po ka me u ndëgju, qasë sa ndëgjot një kangë për 10 milionve, po kjo është një kangë që kur të pëlqen e kape, blenë, gjenë, a e da në odana, e blenë, edhe e kjenë shpi. Kështu që ndëgjën vazhdimisht.
Kangën me Shelën që kemi pas, kemi thonë unë mi lumtën për një vit me i bo një milion, për shkak se është faza pare jo në rikëthimet dhe kemi bo kangë kryesisht për Shqipnin e jugut. Shqipnin Tiranën në poshtë, atje kemi publik. Edhe Shqipdensin e kemi ditë. E kam ditë të thonë, po, tash, kjo është hera e parë që kjo fundit që mu mi thënë parashikimet e mija. Kjo fundit? Po, se është mërëna... Si kundasëm? Po, mërëna 5 ditëve i ka 400.000 klikime. O shumë të përta. Në fakt, këto është ma shumë. Dikon, në këtë moment ku transmitohet kjo emision, duhet me të i kalu, dikon, gjysë milionit që është për një javë është rekord. Dhe përdojnë që është sukses jarëzakon. Edhe për shak të asaj që në mos me menu njës që kemi bodi, që asë na dijet, na kemi kangë që ka kalu edhe me 200-300.000. Po, është në mole. Jo, deshta me të lidhë dhe shka tjetër. Na s'kemi të provu kur me i shëru komplekset... Fal, pje pak uj, pje pak uj. Pje pjesë. Nuk kemi provu kur me i shëru komplekset tona me metoda jo ferë. Për shemull, e kemi lënë edhe kangë me 200-300.000. Okej, se kem qëllu, 200-300.000 letë halëm, 300-400.000. Kështu që asë njëherë nuk jemi marrë me shtimin e statistikave, përshamu klikimeve të në gjanave. Qëse të ishim tu që të tash e kishim shtu dhe atërë se kishim lonën me 200-300.000. Edhe mirë, për me marrë masa preventive, kemi fotografu këtë në real time që shkojnë. Se YouTube ka një farloj, që ti ka zënë statistikat e momentet, e minutet ti ka zënë sakabat. Gjëtë, këtë klikoni ma shumë, tash, mësime të klikimit. Këtë ka zënë sakë me statistika, dheri e të para, kemi pas Kosovën me dikun 50%. Shqipnia vjen dikun me 20 e dishka. Ku shprin diaspor? Diaspor, Gjermania, Zvicra, gjithmonë ndrojnë venet e kongë tona. Skandinavia? Jo, vjen ma poshë sa Macedonia. Shumit që ditëshme, do në thënë, në shumit që në rastet e kongëve të kongët tona, edhe pse kongët gjushme, jezakonisht madhe Macedoni, edhe ka në numërët masë shqiptarëve, o shumë interesant se gjithmonë është poshë Zvicrës e Gjermanisë. Gjezë, a këtë patë për shambull klikimin në kinë? Po, ka në kinë. Në kinë? Po. Që të kalë zhënë rrasë, që të kalë zhënë rrasë, që të kalë zhënë rrasë. Valë, vëzë për të shka kështu kongëtishtë, a ka në këtë kinesë që në gjithë, për shambull? Dhe që shkënë të repin në kinë? Më zgabohë shak dikure e kompanë një M Po jo, kështu nuk kam dëzgju për ta. E për të bospogën. Adi pse ka. Para një kohë, nështë para një vite, e kompani lajme në gazetë, se të gjindet një shqiptari vdeku në... Në Kinë? Po, në Hong Konga. Një e më në dëgatë. Po, në shkëtë. Edhe ta është nalëshe me nënë, kur eksistën një shqiptari vdeku në Kinë, sa të gjallinë. Që edhe ata kanë rjetët sociale që njerë që për cilin. Njerë me Kosovë. Nuk e pretendoj asë njerë që kines në kangu. Da kemi për shambull edhe prej Emiratëve bashkume Arabe, nështë ta kemi 200, 300, 500, edhe. E rastet ku shojmë Rusia, po Estonia, po Rumania, po edhe në Bulgari, që i te kalojnë 5.000, 6.000, 7.000, këto kryesisht është industria muzike që funksionën. Për shkak se na shumë shpeshë në alëm këshyrim hajtë, thojmë këshyrim që a kanë bo në Afrikë. Në Afrikë. Adhen, thjeshtë shumë prej muzikantam inspirohen. Adhen, të tajtë në gjithë dhe qëka, këtu. A ka ndonë gazë me morë në e model? Ja. Po, është le për mu mama kanga, që është pjesa, që është indiane. Edhe, mirë po, se cili popullën dhe gjënë popullën tjetër me qëllim të inspirimit. E këto venet rrëth, normalisht që hynë dhe të na, që këshyrin, interesohen, për si do mos kur të shojnë kanët që të i kalojnë, për shemull, rekordet. Në falë, dhe pini ka për të tesat bëjnë lakë këtona. Se kë nuk të lenë, nuk në halët. Një të atë më kiti për këtësit. Komunume da s'pëtë më. Edhe mos arroa ka, dikon, jo martë, jo në shpinë e juj, mas një kohë. Në shpinë tane, praktikisht. Po, në veshën më ndyshe, se veta shtu mamën kamata. Nëse keni në gjuhë, gjithë të natë, gjithë të djerë, në gjënë jetë ritmin, e prapë të panë, autori sa në është Genzi. Genzi ka pojë patë muzikë të mirë. Po, Genzi? Edhe, më i me thonë që inspirohen, dhe në momente që kap një kangë, apo e ka një statë e zakonisht fuqishëm, normalisht që njerëz me njerët për rrëth e këshyri qashtë. Kërë eshtë, ja. Adhe nëse neve në kanë marrë dhe kangë, për shambull kangë, jo kangë tona, për kangë që i kom përëdhune, ka pasë asën që në marrën për kjullë gjutë tjera. Adhe në pa drejtë, pa kushtë. Pera, va? Jo, pe i kongëtarë. Të ndryshme kështë. Edhe kjo është normale, se derisa... Jo, në faktë kuptimi ligjor nuk është normali, po dheri sa dhe na kemë marrë për tënë, jo na personalisht, po shtresa e muzikës të na, në njërë pa drejtë, normalisht që egziston edhe një shtres të ta që në njërë pa drejtë nërë
prej neve. Gjithë s'ka qarkullën. Ta ta bojnë, ja bojnë. Milet, pëse ti në politikë hiqë nuk të tek me i? Shama. Nuk da është me i në politikë. I kërë e besnik kongës. Genci u mumri politikë pak? Një pliu 4-5 veqare, Genca? Jo, ma herët, për varët për aktivitetet, për edhe nëse... Edhe interesant, jeni repirat ndoshtë atë vetëm që nuk bëni disa, asë keni bo kur? Jo, jo, nuk kemi bo. Pse këndë mirët politikë si morë kur, pas të ka përqyja që ka? Në fakt, politika është një varë profesion, në kom profesion tjetër së që si morë me politikë. Së ka kur së të ka të regjenë si pëse për politikë edhe ti ofër për shku? Realisht, kur jenë që atë profesion, ma mërmanja që... Ki ka vaset me dhonë diçka për politikën, atër në është shumë mirë pëse jo me i edhe me dhonë diçka me butë mirë për politikën. Dhe me honë ty së të korë s'ka interesu? Unës, këm najtë shtu, jashtë asaj. Jashtë këty në farë zhvillimeve. A këtheve gjenë që muzikë ti, më latë, a i the hajde bursës, nuk... Ja, si më nuk posa si... Mu të rëka më të rëngjë. Ka dhe drejt, nuk... Na nuk jema si lëjë imponime me zëjtë. E di, po, me cërë, se imponimet misore, gjenës, hajde se... Mos momenti ku të kthehemi prapë. Jo, nështa është edhe pse pauzave që i përmendin Genci të ko paskoshme, sporadike ato punimet ose realizime sporadike, na në stop ke pas kërkesa, edhe kjo ka një sinjal që na është mirë me punu diçka, me prodhu diçka që me këthy vetën prapë në trend. Te dy djemë që i kam sot e këtu, Musafir, janë djemë të shkollum. Dhe më thonë që njën e magjistër dhe tjetëri Tu magjistru. Dhe më thonë, janë djemë shkollum që edhe me nërë këtë muzikën këta mujnë me zhvilloj jetën në format dëshme, po këta muzikës e rrimë pësne. Genc, a do të këtë në herë, të kompjitë do këtë në herë, nuk më këtë otë, në hitë si Albanian, për shambull. Për shambull. Na nuk jenë... Jo në këtë, jo në atë frymë, po në hitë qastë madhë si Albanian, për shambull. Aja nuk dhjetë që më varët publiku shabën edhe... E të kënë e përsa ke posit kongën Albanian, që është hitë që zdo shqiptarë një të kënarë ku ju dy e këndoni edhe Lori Kolsan. Lori Kolsan, po. Nështë... Përsa ku po këhese, shumë hitë i malë. Sa ku ju ka morë, sa ku ju mëgunu, muzika dhe... Ja, gjashtë, jetë... Jo, i ka dykojnë 4 ditë. 4 ditë? Realizim total, po. 4 orë i ka pas instrumentalë, përse... Kjo është puna muzike që njështë ka disa për njëzë që nuk e kuptojnë. Momente që e inspirum të i bënë shumë shpejt diqka. Aten, që to njërës për shemull, kom punu 60 një kongë. Jo, 60 ki bët 6.000 kongë nështë. Po për marrë të e duhuna, duhet që aqë. Aten, e ka njerë vjen për 4 orë, ka njerë vjen për 4 mujë, ka njerë nuk vjen asë për 4 vjetë. Aten, që më varësisht për i momente që je. E unë e kom pas një moment mirë. Bëksirë ju një një orë që u fëtë në ringë me Nori Seferi, po. Po, qësh një një ju si autorë? Jash zakonisht mirë, Konga Albene neve në ka dhonë, po, fillim e shpëtu me ta përfundu që ta. Po, okej. 4 orë kemë pasë, që o thirë festimi, Lori Kolsan, është bo, Miloti ka hyë, 4 dit tjera spotin, se gjitha ka shku shpejt, edhe kemi pasë momentin, qatë moment se ki blonë me ikë. Bravo. Qysh njëm, normalisht njëmi jashtë zakur në ishtë mirë, edhe nëse shef që është kongë që i ka thuj ku fitë e kongë është përdiqme. Ushtë një falë dhe himni për një shqiptarë. Kongë është përdiqme. Një falë dhe himni është, apo gëndë? Po, unë e për veti kom kongë që është në dëgjua dhe është stërë në dëgju, mirë po, mas 6 mujë ditë dhe karaj intenzitet i saj, mas 1 vjetë dhe 2 vjetë dhe rralë, një ndë dikun në nëndradje, mas 5 vjetë dhe harrohet. Mirë po, sëtë na i kemë 10 vjetë, mas ka në Albanian. 10 vjetë? 10 vjetë edhe kur e shesë, sot që ti motivën sportiste të riku, të lëshotën në kangët komptarës, në lojit komptarës, njerës në momentin që vjen 28 nëntori, apo 17 shkurte, apo qëka do që të bëtë me karakter komptar alëshojnë, e din që i kje thy ato kufite kangës zakonshme. Edhe për këtë arsy është kangë. Në ka e për momentet mira shumë, për shambull. Ka pas tase me sportiste, ka pas tase kur njerës në kanalën rrugë që i kanë taku tjetërit zhandë. Për shambull, nuk është fjallë e vogël me thonë dikush që në komenu që zhandë ju është i degenerum, për ma kemi ndru me Ka pasë të asë për shemë që kemi taku familje, pjestartë familjeve dëshmorëve, kemi pasë rastën që kemi taku njerës të hjekun keqë dhe gjatë kohës të vjetër. Në momente që vjen aty e shef një reakcion, plot emocion në mesin e ty, në ty të bënë me uni
ndryshe. Po mos harroni na edhe përpara kemi pas. Kemi pas Jovën, kemi pas United States of Albania, çështë po. Kemi pas Bakin e 54 që është një farë autokritike e jona. Kështu që na gjithmonë kemi ardhur diçka, po prej që muzika ka ndryshuar si koncept prej 2005 së kënej, ndoshta edhe këtu lidhet jo puna politikës, por lidhet puna krizës së mon prej 2005 së kënej njerëz nuk dojnë flot tekste me çlime me nume me kuptim, dojnë tri fjalë me majt men. Edhin edhe me iknuse të tri kanë. Edhe neve na kanë ikë armën kryesore. Tash unë detyrona me kap me shkujtë në gazeta për probleme politike apo sociale, apo çfarë do të problemi tjetër, a nuk guxojmë të bëjmë jetën këngë çështë kombo për 2005 deri në 1997 anë. Po domodin që neve na kanë ikë armën. E tash o dashnia 50 edhe ajo kanë diku, pa kërë angazhimet tona, edhe me marr veten me thonë, okay, që dojmë duhet më u përshtat. Domethënë, asunë nuk mendoj që është vepra më e mirë jetësore e të nën, për shembull, work that booty, work that booty. Edhe ka tekste shumë më përmbajtë atje. Po megjithatë na nuk mund dalim edhe luftojmë kundër trendit, jo vetëm në Kosovë, por globalisht. Mirë. Ai ne kthy, ashtu si keni qef ju. Po çesh? Na gjithmonë kemi besuar. Çka bën më lart tash, se ka ofertë pive? Ja, shtasoj këto rrove kom shkurtu, më thuaj. Albanin se kemi bue edhe një herë. Kangë të tjera që si kemi përsërit edhe njëherë, si kemi bo verzionet 2, 3, 4, 5, na është veç prej fakte që kemi besu në vetën që fusit tonë nuk jenë shterë dhe mund përdojmë disha krejtë ndryshe. E dora. Milat! Mira që bavë, aj. Të fulla pak shumë, më do kësit kanë za gjumë, me të ashtë të fejnë e pak me zotë malë. Milat, shkojmë të konga fundit, për çka asonë të keni ardhë me bo promovimin e promovimit të banë. E bëna si kur ndasëm një bashkëpunim me Aderina Tahirin. Të gala pak tekstin, muziken, orkestrimin, aranjmonin, grimin, Adelinën, pishinin në sojnë që i gëtë në pishin, një shumë desh që i ka halaftaf nga mu. Ja, ja, o kanë zhejtë që ta shumë 30 gradë për temperatura. Nëse banë si ndasëm po? Po, ndasëm po në zetë. Për kongën është përgudjes Genci, dhe komplet realizimin teknik e ka bo Genci. Klipin e kemi bo pashkaresht kompanin Blackfish, që veç ma shumë klipe kemi realizu me Blackfish Entertainment. Tekstin e ka shru Genci pjesën e vetë dhe pjesën Adelinës, nuk kom bo këtë pjesën teme. Klipi është gjiru në dy vene, në lokacion në Prishtinë, Marun Pub edhe në Swiss Wellness Park, që i falenderojmë shumë. Ka pas, dhe thonë, klipi është i lojë tilë që ka pas nevojë për statista dhe për... Sigurisht, po, njerëzit që, po, njerëzit që duhet me... që e kam përkrahë, në fakt, klipin, po, që e pjesë e klipin, që i falenderojmë krejt ata që ka marë pjesë. Ta shkove funit në kështë veç që kjo puna, që vlasim ta është puna dhe pas... dhe thot përkrajen e atyre njëzve që kam bëhë dhe pas realizimit klipit, dhe më thonë me shpëndamje me gjitha këtu. Dhe më thonë, ju, Milot, dhe në këtë fasë jemi tash, jeni shumë knaqen me kongën e fundit dhe me klipin e fundit që keni bëhë bashkëpunim me Adelinën. Por realisht jemi knaqen. Pse përshamull Adelina? Pse përshamull... E, kur keme... Pse juhën e përshamull, kushtimisht? Nuk e da me u për ty, së nga ka ranë men, në kompitu. Marketing dhe një pas marë. Po, Milot? Shka këse kur është bo konga, edhe që thash ma erët, kemi planifikus dhe 3-4 mujë, ato 3-4 mujë nuk ngojmë tash me po kongën e radhës, ato veç jënë. Edhe shqyqë që jënë, edhe jënë këtë materialit mira, që nështë ta derin fund vitit ka materialit gatshme. Edhe na kemi ideu kush është mundësisht, kush mund tjetë pjese e kësaj kongë me radhës, edhe na duhet një za i femrës, edhe me ndumë kush mund tjetë një për i femrës që nuk është, pak të ndy-tri kriterit që nuk është konsumu shumë, që mundet me qenë pjesë e kësaj edhe bëhet pjesë e këti projekti, që vendosëm me kontaktin me Adelinën. Me mu që spoti është ka gja hot? Hot, si të mas minutit tretë, anej është edhe ma hot bëhet, dhe që vjen të unëzej. Masanina? Po, nuk të tretë. Po, ka fundi e bojmë me qajtë, dhe ja ke pa atë në fund. E ko pa në fund, po, e ko më analizu bukur mi e spotin. E pim një qajtë, po. Adelina është bukur është zveshë në Genze, ko në ka ideja mu zveshë që është të vojza? Po, jo, bre, Adelin... Jo, jo, po, Genze e kom pa. Ani, jo, Shqiptarja e kom pa, me si të mithët, jo. Ma se më thujë që tash me pas të pushtetë në alë dhe plazhat. Jo. Ani? Jo. Do më dhënë mere kutal që është kamerën në plazh, do më dhënë e shetë një të njështë. Jo, tash pa mendonë. Adikur mendojë unë e për shambull që është diçka e të prume. Kur del jashtë
gjithë shkafit që ka të bëjnë kuadra normales. Tash momentet që e shef të për shembull ishin ashta gjysmë milioni, 1 milion shqiptarë për shembull për një weekend në plazh, as e soi çka ke bën atë diçka. Është normale. Diçka tjetër, kështu që tamam, a diçka është jashtë normales, me paçit me tesha katër në bazen. Sa i jashtë normales. A den, logjikisht. A këtu pajtona me ty. Ajo mund të jetë e bukur se e kanë pas, kush e ka pasur Luana, diçka, ka mund të jetë e bukur, po ajo konsiderohet e guximshme jashtë normale, simpatike për sy. A den. Po kjo është normale që më dal deri në bazen, po edhe sot shkon nëpër pishinë është një gjë tjetër. Nuk pash më burr si është normale në. Ava nuk është Gjukova këtu botash. E kujna ka ideja. Jo, se jeni fali më rizki ti, e dhivë nëse i me nëmë kështë të farët. E dhivë në kukur. Ti veta është hotë mas parit. E veta me lotin, më shumë të hotë. Pyta ty, pa të mandeki i më këpërot, në këtë hotë ki i më këpërot. Mos arro, okej, jom shumë i vedishëm që ku deshte me dalë, me kynin po, gjithë që ka strategi, gjithë që ka menohet. E kynë ka ideja. Ideja fillimisht edhe për Ship Dance edhe për këtë kongë në fundit ka ardhur prej meje me qenë se më dhe autori fillimisht i kongës. Po mas maj përpunohet aja. Po dhe hundi jeni falë stratego i zhveshjesh. E përpunohet aja një këtë pjesë artistike. Është komponente pa ndashme e strategjisë. E pa me zvizuele. Edhe s'ka atë, ma shumë ka njerës gushë. Edhe... Po nuk e besoj, ka edhe njerës për shemblë që nështë ju ka pengua e punë, po në basë asaj që shojmë dhe kontaktojmë për... Mo është kujtë nuk e besoj, atë e përta përstu. Ka dikush të tëtë, po thmive që am ju bo, fillimisht... Se kjo jona është përvegu. Se konga nuk ka shpreje eksplicite. Në është kemi pas ka një kod gjatë për atë shpreje. Ka dikush që bën një videoklip, shumat ma ekstravagantës sa nga thojnë, për shumë njerës të gjykojnë, po që amë i bo thmive. Fillim është për shumë fëmija du të më eduku, që dheri një moshë caktu me mos me hy. Se në momentën që je ka të videoklip, kom i lypë filmat. Je ki filmat e videoklip, kom i lypë diçka në internet që është 500 her ma e ranë, që sa spoti. Kër nuk eksistën edukatat e fëmiju, a i gjithë mund kom e gjithë edhe jashtë spotit, metoda tjera do më thonë për me konsumuat farpune. Kër eksistën edukata, a i mundet të sajtë tonës mja bo skip, me i ekë dhe rini morë saktume, si kurse e bërë një filmit, si kurse e bërë një gjanave tjera. Kështu që mos të fajsohet dikush, thjesht kjo muzika duhet me pas, kur gjykon për muzika duhet me pas... Quot artë, funi. Kur gjykon për muzika duhet me pas njësa në parasysh. Dhe thënë, asë një prodhim nuk mundet mi pëlqyni 100% njërësve. Asë një kong nuk mundet me pas përkrahen dhe simpatijin e krejt publikut. Mirë po duhet me dit njërës që në momente që si pëlqen, nuk ka nevoj me kalu në rejtë edhe në veprim kunder artistat që kam. Thjesht i njërojen që se nuk pëlqen, apo thjesht dëduje dhe gjëjen që se pëlqen. Thonë me përgjëzit Ljotë që Miloti edhe Genzi janë dhe reperat më të mirë në Shqiptarija, se mos me thonë të ashti se janë këtu si bje me thonë më të mirë, po thonë përbona pak i kujdeshëm në derën, po janë më të mirë. Me shumë hite që la kam po shumë herë muni mirë dhe emocionusë. Jemi kanë shumë shpeshte për mbrëmë me zbashko dhe kemi shumë gjallë interesant, po Genz, nëse ka mundësi për publikun, në malon pak telefonin të në mobil. E kemi pasë në gjallë interesant, e kemi taku një deve në Gjermani. Unë nuk, për deve në Arabi, e di që i ka me në nëzeta, po për që i ka deve në Gjermani, nëse këmë po. Genz, nëse mund është për regjim pak, në do të qëjmë të dhe montash, po një deve dhe është interesant, se deve në e këna po deve një fotografi, dhe Genzi mas mirë t'i e spjegon. Në momente që e kom pa deve në une, jom nalë, jom hutu për pak sekunda se... Shkom deve, jam palë, si gjonja, jam dorë se me më hangër. Edhe jom nalë dhe kom... Jom që ditë për shkak se kom pa diqka të nxajshme dhe nuk dishan qka për më për nxanë. Masa një rashën fije, e posh deve... Po, ma jep mu Genzi? Shikoni, regjia nëse mundi me morë pak me ofër këto, kjo devja. Devja, shumë interesant, që ja flokt, flokt i ka të prejme këshu, që shdojnë tyre, shishka. Po, dhe këshene. Okej, edhe nërti ka pak stu ngrit në pak devja. Edhe këtu i ka në rapa. Edhe këtu i ka ikë vegza. Po, i ka ikë vegza. Edhe shkojmë të fotografia të dytë. Këmë rekom po një fotografi të amën me identik frizërës e devës. E, dhe fëllë tash kjo është Genzi, i cili në gjonë. Unë me një fjallë këmë thonë që kjo deve dhe Genzi e kanë një frizere. A kanë këtu, a që më një nuk e di. Genzi, interesant.
Shka ki këtë deve ti? Si me pas të njëfshme. Dishka, edhe me pas, për shabull, me pas dishka deve, dishka pe koshëreve që jemi me pas pak pa larg. Uha, Gent, thash që je magjistri i shkenca politike, Miloti është në prag të magjistrimit në sociologi. Në sociologi, do më merët me jetën sociale të njerëzve, sociologia shkenca ndër më të mirat që e kemi së di u bashkë, ti së të gjithë, unë e filozofinë. Aha, kënë shkenca politika. E këmë thua më së mërë këtë drejtëm se... Së mërë se ma teknike, ma... A të kujtot këmë pasë boli disë gencit, njëre? Po e di. Pa më të panë, a të kujtot në refren? Ja, se moj men, nuk e moj men. Gencë, a të kujtot në refren ty? Ja, me që di si ta këmë këthy, më saj. Më shtë vërthet, e këmë pasë bo, në refren të kujtot shumë mirë. I këmë pasë në kështu. Lepe djallë se repin të gërditi, të alëshoj ujnë e si spesin të vaditi. Një në refrenit. E o një interesant, sot dhe musafiri kemi këtu student dhe kolegjit fama, që do thot jenë koleg me Genzin, sepse dhe Genzin ka magistru dhe diplomu në bachelor në kolegjit fama, për të njëjtim. Një duat u kitje për Genzin, për famën dhe për studentet tonë që kemi së në javë në promë në të banë. Genz, pyte imi konkrete, a do në më morë në herë me profesionin tanë që e ki? E ki shumë qëtë në qëtë në dhonë. Po, në momentin që kom hy me kry këtë drejtim, nuk ka pas të bëj me politike në përditshme. Drejtimi, shkenca politike, nuk shkenca politike është, mund është më marrë nesër me analizë politike dhe kur mështë me qenë pjesë një formacioni politike. Për dryshet që thete, unë nuk është që marrë 50 e fundit, 50 e fundit pjesë e partijës politike, po në kom qenë dhe shumë aherët, politika këta ka, në momentin që e rritë intenzitetin, transmituat shumë si lajmë publik edhe njështë të tënë, okej. Masa e vjen një periud ku ti e ullin intenzitetin, mund është përshemë me dalë për i punës institucionali, më marrë me diçka tjetër, për nuk do më thonë që i eshtë. Që vëshë më varët intenzitetin kërë rritë. Une nuk i kom njësu këtë, nuk kom zërë paralele me politike si profesion, si shkenca politike, edhe politikë bëmjës. Falë. Edhe, faleminderit. Milot? Faleminderit shumë. Po, Gent? Edhe në momentin që kom hynë studimet, unë e kom thonë, një ditë për i ditëve, unë e kom dëshirem, edhe kom synimin për me hynë në raportin... Shkencë? Jo në shkencë, në raportin që kom e pas me njerës gjenata të reja që vinë mas me, dhe më thonë, në të kuptimin e mësimdhanjës. Edhe vazhdojme ju përmbajtë. Një ditë për i ditë të mendoj që kom e kalu në... Mësimdhanje? Mësimdhanje. Një profesor e mirë? Po, dhe me... Një pedagog e mirë? Ne. Ku kështë pas qenë këtë, të gërë andaj? Qa? Me fillu karjenë si pedagog, si mësimdhanjë. Po, ajo është ditë, në venin që e kom kry, ajo është një farloj... Të shpija jote? Ajo, se kom kry, se kom kry... Aja, po, po. Në fam, ne kemi diskutuar disa herë. E kemi diskutuat disa erë, kështë që ka shumë mundësi në momentin që konsiderojmë që duhet me u të rjekë për i muzikës, ose duhet me ullë intenzitetin, për marim që me të shab, a është mas 50-10 vjetë, 15 kur dhe që tjetë. Atër, në momentin e parë që kërsasin dherë, të asaj shpije që vërrutit që mi ka mundësua dhe studimet dhe i ka lecu dhe shka që e kom pasu në nevoj për gjatë studimeve. E kjo është Universiteti Fama, dera e parë. E në momentin përshamut që nuk ndodhë për ikësis arsivit që nuk e besoj, atërë të njeri kërkën alternativa tjera, me gjithat e para... Të shumë me Genzin i profesor të ardhëshëm! Mirë! Milot, nga pole pak për projektet e ardhëshme, të regona për projektet e ardhëshme afashkurëtër, verës. Afashkurëtër, verës, shpëtëm, në gjithan me dyshe që ka me shumë, se kena material që është një problem kur ki zhidhje, janë nuk i kemi vendosë fakt cëda ka me qene ashmja. Thashtë që ka material dhe i... A ka me qenë prapë duhet, apo ka me qenë petë nënë? Bashë që të është një dilemë. Na kemi kongën që jemi veçna, nuk kemi, më thënë, planifiku me pas bashkëpunëtorë dikën tjetër, edhe kemi kongën që kemi realisht është kry bashkëpunimi, është knu pjesa e bashkëpunëtorit, është një këngëtar nga Shqipnia. Shtu që ta shka me ta jo, cëla do tjetë, e vendosim po, e vendosim shumë shpejt, se ku apo jetës. Mirë, atër nëse pajtonit të dy mishtë të mi të dashur dhe mësafirë të ndëruar, që
Në vazhdim shkojmë me videoklipin e fundit të Etnan dhe Adelina Tahirit e bojna si kontasëm, por fillimisht një falenderoj të dy këta që sot të ishit në programin të Tupan Gjenci dhe Milotin, duke i uruar shumë fat dhe sukses në të ardhmen që unë nuk dyshoj dhe as publik nuk dyshon. Gjenci, falenderoj shumë që sot të ishit në programin të Tupan. Milot, falenderoj shumë që sot të ishit në programin të Tupan. Atëherë, falenderoj shikues. Shkojmë me hitin më të ri në shqiptari e bojna si kontasëm. Etnan dhe Adelina Tahiri. Shikim të kanë O, doktor, doktor, o, doktor, doktor, o, doktor, doktor, o, doktor, doktor, o, doktor, u, kutë i kësham. Mirë dita, doktor. Jë mordh apet. Mu asish. Prapa. Mu ullë pa me nej, doktor. Mu ullë. Mere, që ta? Këta. E, rrujt diçka, pa mu djallë impresionistë. Mirë dita. Është në nivel për shkak të ecurisë. Po, po, mirë dita. Mrama. Po, po, mirë dita. Do me thunë. Smut jam i morë, doktor. Qëfar teze do kapim sot? Sëpse teza ime... Tezja jam, ty s'ko qka të vyën heç, mas pare. Qysh sët me teze? Joven që ka lejtë dhe me thonë, hala qarë, hale kje, qfar hale kje, nesërëm vetë për nonë. Unë me ndova për temën, teza, tema... Tema, një, temën tja? Burë në tezës temë? He temin? A shazotin edhe e më fejke e një për ty. Doktorin, tema, burri tezës. Djalosh. Njaftë, a unë qesham, falë. Djalosh, teza, tema thash, edhe duhet tezën të kapim butësisht, të shtrejnë, dhe të kapim but temë. Vëllohin të njeftë temja, të ka shtreja i ty për tëke e të ka bo lesh dajak. Qërë njëherë, bot. Për ta kërsasën e ty ne i shpullë në ta qëtë cement. Zotni, qëfar probleme shkeni sot, zotri Shërif? Probleme këm shumë. Jëm smut, katastrof, smut jëm. Kur po flej, pe harroj gojnë qelë, krejt ojrin edhe o mes pe përbi. Edhe, jes pa frym kur qatë herë më delë gjumi. Po, seriosisht. Dhe me thonë, qysh është e mujtë ne, që mos me e thithën e qita ajrë krejtë. Mos me harrugojnë qelë, faktikeshtë në. Këto andra, angëse... Andra qika do e stem, edhe ajo njëjtë qështu, po ajo është largë o burë. Ajo nuk ka mujtë me orë të une me ma thithë ojrin tem ajo. Apo kuptën? Angëthe keni. Angëthe s'këm. I keni. Pa sharëpë të s'këm, edhe nuk di qysh me i përdurë në hesa tu. Ju keni ankthe për derisa jeni në gjumë. Ja, unë në gjumë s'ko shonës me posë diçka se unë e flaj deshën. Iliri. Iliri bën vaki ko, që si farë ankthe që shpëthu e ti, po nuk e di asë ka më hamamin janë që atu. Iliri e shkon në hamam të hyrës, hajtë. E hyra mu të retina është me vëgël. Më të retina me vëgël, aje bën vaki se aje ma dres nuk ko. Aje bën vaki a ka morë që të faraon këthesh i lirit, se aje i lirin e qenë me pi Coca-Cola e këthen pa pi fond. Po, seriosisht e kam? Shumë mirë. Po, shumë është e fort. Po, ojri mu ka bo thije, me thonë pakë thije, ojri.
dhe më thonë që të zgjidhe më boti mu ojri, babën e dyta, babën më kanë këthyje pe Gjermanije. Sa mirë. Katastrofë. Po çfarë mirë? E kishin zvogluar dam tamën e kishin bëu se u rrit ke baba jam, domethën, e kishin zvogluar tamën po pokashën. Peçi kanë kthyer. Na myti, na myti të kashue. Nonën nuk fen ja, sigur me kon mashkull e ka bëu. Ja ka hungur me flok, me senet krejt ja ka hungur. Çka djon, krejt bukt në furr ju ka hira. Up kon buk nuk umlen, kom jam të falimentue. Ma ka hungur gishtin, çe? Nëse goti kon Ja këto ja të komës, po këto veç e këmë lidhë me të kalëzua ty që ma ka hongër gishtin. Se me bo mu dothë ti këtu bjenë gjumë. Pse se lidhë tjetrin, po këta... Po jo veç me të kalëzua me të argumentua ty, apo këpëtën? Po nuk o mirë këta... Po i bjenë që shtu, i me desme, i bjenë edhe në komë. I me desme, një, i modhi, dy, treti. Që hajke baba, diçka tjetër? Po, ba, sen, slepa hongër. Para me në, po, edhe jem ka hëtut me krejtë, se më të përna mytë krejtë. Edhe, këtë dhe më thonë, dhëtë me ma gjithë një fari loqë, për me shnush, këtë farë pune, ja këna në resh një krevet të hekrit, edhe ato e ka hongër, se e thërëm, na, që mësë me hongër të dërsen, e hongër krejtë, edhe hekrin e hongër. E hongër hekrin, eh? Po. A, e hanë baba hekrin, E hanë të shkuat që... E hanë... Gjyshja... Dejtë që ty... Që tomë më bo... Edhe grojës im ka ordë... Grojës ishorit... Hej, ma shalaj... Edhe ishtë tërbue... Ishtë tërbue ngrë një dresit e kumë lidhë me sinjirë sot dura... Te 5 kila ka qika i hanë grojës ishorit... Jo, bre... Po, se rëzisht e këmë... Edhe për këto më ma gjithë një iloqë... Po, po, atë punë e këmë unë... Përsërit e pasmeje, shkojmë me provën e radhës. Përsërit e pasmeje. Përsërit e valohe, ma se për pora, ku duesh? Klumë, këtu ma he! E përsërit pas... Po dhe pasmeje, thash pasteje, burë. Po po, për mas, nuk ka nevoj me përsërit, po kështu. Unë të them diq, ti dhua diq, si thash unë diq. E ke rrasysh? Kështu dek? Ismeti. Urien guslime, ndjes pas. Sot i losh nash. Ape mërveshti me përsërit pas me, jo pas, po pas. Pas, pas! Pas të pe ta gjumë pas, ja qeta tina pas. E përsërit pas me, o foli, unë e foli, ti foli mas meje. Qatë thëmë, unë thuti. Po, qatë thëmë, unë thuti. Ha, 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 ha. Unë jëmë ljop. Unë jëmë ljop. E, vërdit, e, vërdit. Këtu të prita, këtu të prita. Ha, ha, ha. Një kërgjë, hajtë. Po edhe, ti e i meqëm. Jemi shumë këtu ka gjera që cila duhet ti koncentruar. Përsërit e pasmeje 122 herë. Ha? E kam këtu një eksperiment të jashtë zakonshëm. Qka me përsërit pasmeje? Shumë shara sharojnë shumë shpejt shumë pisha. So herë? 122 herë. Shumë shara sharojnë shumë shpesh shumë pisha, shumë shara sharojnë shumë pesh shumë pisha. Dy herë, 120 herë t'i qenë Facebook veç ja bënë like, se s'pa më i burë. Jëmë ljodhë. Vërdet? Pa 120 herë me thonën e ty kështo. Më ndi shpas, vazhdojnë. E vrejta, ke probleme hormonale. Qysh? Me gjini, qysh ma ka mashkujt, e? Qysh ka mashkujt? Por rrimë për mas kështu, po gjithëf... Po, unë gjë aty, vazhdojmë më ndisë që... Po, të ndjeko në burë, ti vetë që që ekë, ti s'pëquash? Shqiptarë, jo më mjekë për mas, po me folë për mas me e mi bo provat, që shtë të mune mi bo? Apo folë mirë që tash, apo ma ko pa të cantin. Po. Se shumë pas ke probleme. Po, shushë, sërëzisht, me atë janë kam lojnë. Sërëzisht e kam. Po, a mo vesh tim shnuash? Nuk e di, në shumë dhe bohëm kolegë. Po, heç nuk e dijet. Vetëm pak, prit, fesë. Që për zheshtu? Ku? Që tje, që tu? Që tu përshë një ljup. Aha, vazhdo, vazhdo. Ljup me brina, brina të hekrit vetë sa i ka ndollë. Hegrit, shumë interesant, vazhdo? E bardh me t'kuqe. Shumë mirë, vazhdo? Nuk po këllot, me t'kallzu si drejt. Ja. Vazhdo, vazhdo? Han mesh, ndoshe me dit. Ljopë që han mesh. Kljopës.
Se dijun e çfarë bën? Dijun. Vazhdo. Edhe s'ka tjetër. Ja, s'ka tjetër sen. Shumë, shumë mirë, shumë mirë. Çfarë prognoze kam? Shumë mirë, shumë mirë. Unë mund të të shëroj kësaj radhe. A, pa që shë e kumë dit. Unë shëroj gjithë shëroj. E kumë dit. Ato ujrat e mija, ato shpirtat e këto. Pas ke morë edhe doktorat tjirë, krejtë bardhë veshën. Po, këta janë maestro, ta shërojnë shpirtin. Po, po, janë nga Finland. Po, është zëvëti që ta shërojnë shpirtin, a. Po, po. A kalëzëm ti muhe, a muhin me i quen për te sta shqiptarë qita? Ej, më nëzune pak si në qoshë. Jo, këta nuk qojnë protesta, këta veç i qojnë me këty. Edhe i lumë të urojnë e nuk janë mirë për protesta. Këta, kur muan protesta, mi mshelë, e lumë të urojnë poplin. A, e qysh me qunë protesta poplin kështu me lypë të drejta tëna? Po thuj se është e pa mundër. Provova unë para 20 vite, thashtu aprish lukë të makjato. Se po s'ka lukë makjato, nuk pina s'makjato, se e pinë makjato në për lukë. Po dështoj edhe jo. Dështoj edhe kjo? Po. E qysh mëj unë e pro më u bo lider dhe qysh si me i këtu pëplën për atesta? A mëj më u bo kryeministër unë? Ha, po, edhe ke struktur për kryeministër. Qëm struktur? Qëre? Intelektin e një kryeministri. Mas baj gore. Plumë të tro. Edhe gjatësin e kjesaj tjetëri. Gjatësin jam nëm. Nëm. Mundësh, mundësh. Vetëm një problem. Se? Fakulteta këtë kryeministër. Tre i kam, tre fakulteta. Mas baj gore. Qysh? U kryeministër, smuj. Se? Fakultet, se... Smoj! Nuk du të me pasë, fakultet. Spodi, dhe tre. Qërë, po të kalëzaj si drejt, unë e vesë gjysën e klozës të pare kam të kryme. Seriozisht e kam. Plum, urime. Ja, urime. Ja, a mërë këshiltar. Qysh? Këshiltar. Më e një herë, mare? Urime, u kry. Muj mu boa? Po, më bërë pa problem. E qa duhet me bo? Kur që vëqë shkon të shpia dhe... Thirën telefon të në hajde. A ma bëndin e i farë i losja në i farë? A, po, i laci bëhet me hudër japane. Qu, meni herë se po du mu bo kryeminister, meni herë. Mi qu poplin protesta po duhe. Po, kolegë, shifëm i pas pak. Jemi në këtyne prallë me tupan me Valton Gazlici dhe orkesër e me këtush me qësën dhe kemi Maselmon dhe Valton si në Turki. Gjithë kjo orkestër e mrekullueshme dhe me një akord, si mi nalë për rrimës kërë për nalën, si mi nalë rrimën. Shumë të akordueshme. Valton, nuk du më të mënu shumë me lafe, se ti sonë të këtu jepe me në këndu dhe me në ba të ndihimi mirë, të kërëna pak për planët tua në këtë verë. Zakonishtë këntartë, artistat bojnë gati për verë, se të verë në kanë matë ngarkume me dasma, me mbramje, me bregdet, me konkretisht. Pas një videoklip të fundit muaj janar që kam bërë një balad, në këtë rast të falemderoj National Fesh Group, modelja ka luajtur në videoklip të unë Kaltrina. Cila modelja? Kaltrina, mi mrava. Dëra të rëfjetje për ta. Po vazhdan? I cili jëmë dali knaqën me atë realizim videoklipit shumë shpetë u bo, si zakonisht i kënej baladat unë pak të jedin. Edhe, si kur nga shqiptar që di me vujt s'ka. Vashtone, pëse interesant njërës e të vujnë këtë këtë muzikë? Muzika më pënaqë, interesant, pëse? Nuk e dhja se unë... E gjojnë vetër mërëna. E gjojnë vetër mërëna. Edhe ti s'petar me i po me vujt heqë. Me jo, me ndoj realisht, dhe me thonë, gjdo njëri ka do një vujtje, dhe me thonë, që e vundë për diçka, për tash barë të ashtë. Dikush për pare, dikush për dashni, dikush për... A banë me njëherë me ndërprejsë të muhabetin, më se fojt për vujtje, për me në kërënë sëndë të ti. A banë? Tjetër, po. A pajtu ashtë mu? Po, pajtona. Po, kësër e jemi gati. Nëse ka mund si i partore në mikrofonin, po, për solti, për qef, kështu, ka dal-dal. A, okej. Si kur atër
kur isha i lumtur si gjithher. Plot gëzim e knaci, ah, shumë në ty kam pas besim. Tasha s'kuj s'muj ti tregoj, për gjithë na tje dhimbje shëroj. Dite natë vujt jetë mundoj, ah, si qdo njeri do t'jetoj. Ty as kush s'mun të të me dëbin, që për ty veja brinin. Dite natë kujtoj me ma, zemra me ty karan ha. Ty as kush mund det me dëbin, që për ty veja brinin. Dite natë kujtoj me ma, saro ti fjallën, fjallën e vetëmi, të kam thënë moje dashur, për ti do të maj si, si do të maj i do të pres, deri sa të vdes, deri sa të shkrijem, deri sa të vdes. Ti as kush s'mun det me dëbin, që për ty veja brini. Dite natë kujtoj me ma, zemra me ty karanha. Valton Krasniqi dhe valton të pava shumë të vujt kongën të këndu. A të këndu në herë të këndu përshku me menja me mytë vetën. Që shumë po vunë. Ja, ja, së kërë se ki pas këtë shësimi. Ja, së kërë pas këtë problem, Alati. Valtona, më me qëtë e kërën balat ata kongën të ritmike, përshku ato që jem atmosferë.
Normalisht kënaj këngë ritmike. Po. Po si do të shoftë që jam të këndu domethënë për klube të tjera aty ndryshme. Që aty ku pije trakia, lypet edhe këngët domethënë. Këto dhëmshme. Po dhëmshëm. Atë ka shku në Armenia vazhdoi me shku me tu në Turki për shembull, edhe me këndu veç turqisht. Se ku mboj den, po s'kish kon ide keq aty ka. S'kish kon keq. Ka shumë njerëz me miliona njerëz. Në Turki. Fiton 80 milion banor. Fiton më shumë se A se fitimi është pyetja, ja? Që është shqiptare, i tjithë kërëhin, këtë fund, këtë mija në fund kërëhit, të parja. Edhe interesën më rralë, men, bubë një mërë, vidon, pëse vlonë falë, i ki dy që si farë, si soqa, pëse këto përrej ma shumë, këto në altë, e këto përrej ma pak? A tre i kisi një pas këmë pas violinistit, pëse vi qëto në mes përrej ma shumë? A ja ke mori në otja qka? Kja ishtë edhe ma problem që ka në midis, problem ishtë. Mirë, vëllëton, e dim që Valtoni kënon balata, kënon kongë popullore, kongë qytetare, po e ka si fat vetin, si specialitet. Tallavan e ka pak qefës, se publiki për alim. Valton, i ke këndu Tallava Gjerdan Shaqirit, e ke bo një kongë për ta, po? Po, është një kongë lajnë. Tallava? Po. E pse pashtë Gjerdani, Tallava? Pa ku i di kështu të kom kolegë, do me thënë... Sa një futbol të jam? Ja. A i këndon? Ja, ja, kolegë do me thënë kështu të mi... A, e kishok? Po. Shok. E ki shok, okej? Shok, se... Ashton, a ban ti sante, besoj që dhe publiku, edhe në unë edhe krejtë orkestra, është shumë nuk sante, me këllushme, nuk ban me kalu kjo natë, pa në këllu pak të lavan. Ashtë ta publikës në nërë për të mëllë. Okej. Ti mund është, po a ban. Me gjithë që atë këndë që kam bërë për Gjerdan e Laska dalë, du me thamë. A Laska dalë? Ta vendosin kështut, e bojmë. A ban? Nëse qëtë bakshishin e ndrëme dhe emnin e të me ti. A me në të ma? Po, së është problem. Regia, bëne gati po atë e hekrit, ato të vogla. Ato të tjera, hëtë leni më vonë. Oke, s'ka problem. Që bakshesh, viç uj. A pak pivë uja? Ja, ja. Vështë ashtë pivën një asë kompleti uj. Shkojmë, uj grandë, zë gjithë monë. Uj! Shaqiri, është numër një Kajke Valtoni tash, për qila në një Gjerdan Shaqiri, është numër një Kajke Valtoni tash, për qila në një Walelelej, jalejlej, jalejlej, jalejlej Walelelej, jalejlej, jalejlej, jalejlej Kënojke Prizreni tash, sënte me Prishtin Shpejtimin e kënojna, sënte karshi Kënojke Prizreni shumë, me Prishtin ali Walelelej, jalelej, jalelej, jalelej Kënojke Prishtin atash, me Prizren, me Prizren Walelelej, lelelej, jalelej, jalelej Vazhdoj ke Prishtina Qilani me Prizren, me Prizren Thank you.
trajtimin zonte Kënajna me vullnet Gjithmon je kon t'i shpejtim Gjithmon kavaler Kënajna shpejtimin Sonte me vullnet Vashtoj ke valtoni zonte Vetëm për qep Ualelele Vazhdoj ke shkupi o sonte me prisen, me prisen Pandit. E se këtu met, tu met maraki pëse a ingë në bon Pardon, valen djerë Hajde tash për to, vetëm Pardon, valen djerë Se? E o hera, ju ja hini Ja hini, ja hini, mirë E kam këtu ullë valdon, unë pëtar të virinisti Dhe kam një kërkes interesant A mundes me violinë dhe i po adorit me interesant kështu Balkanike, të përfshim Turkin, pak Bulgarin, pak Kosovën, pak Shqiprin Na dim që nështë përdojrë ke mraka pak në muzikën turke A mundes me madhon të me violinë Kur të hin e minja e Shë Ibrahimit të transu me tjetërin A që të safar momentin e dhënim shëmë të qysh A din Njeni, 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 Shka të vërme anja? Vazhdon? Kjo keni me një për improvizim, du me thonë, i filmit. Ku kënova po aqët e nërë, mështu, zgjithë këthin, zavlo? Aja, mirë, mirë e kohë, nuk e kohë kësë. Shumë mirë e kohë, një të në drogitin e për këthin, se në vazhdon në që ka mujtë një zgjilë, për nuk e zgjilë. Hup! Shkojnë me pak marketing, ta bëjmë një përshim të shkurtë. Këthejmë pas. Në marketingut në pjesën e fundit në prapë të panë sonde me Valto Krasniqi dhe orkesër në mëgëllushme që vjen nga Istanbuli dhe Izmiri një pjesë Jo, janë të anë të Prizren, Shkup, Prishtin i Fushkosovës aji me bublje se kishe dollë Fushkosovës dollë më së njerë ki dollë Fushkosovës kush ka rdi me dollë më zërë u këthuja petë Prishtin Valton që shpër njërë sonde Mirë, shumë mirë Përime? Në ke kënavën sonde? Sonde ku marë bakshesh një telefon Samsung Qure Valton Elen, ko dirsh për dirë se dhejshet halë Një telefonu së bëjkavash Sma bakshesh një bëjkavash Lije pak që ishin Ta shma bune pa drejt për s'ka lirje Jo, publiku besaj që e me këptan këtë punë se telefoni sem personal A parë me më dhëmë Valton Kjo lash këti me bumë që po nuk di ku i la Këtan? Atëhere, une kam një musafir që sonde gjithashtu vjen nga Zvizra Një vajzë vogël Që nuk po e zbulojmë tani, po e presje me në ardhë me një dohet rokiti se është vetëm në klasët e tretë dhe ka nevoj si kur me parë për dohet rokiti dhe juja publik. He, të mija!
I bëre shumë doj. U le të hava që këtu? Qire doj, vishto shto me tregu se ko njerë se dhe si une qëto qire në gjikor dhe ti është. E përshka jera, po më tregon dhe shka vich pse, a të në vich pse të te? Em, Eva me përkro këto dhe kjo muni kusirë se të s'pëm kupton. A, në koftë me të përkro i aksojnë anë ty, dhe më thonë më të paska mërë funë, mi shumë pasë të me të në ty doj, shko në shpil livra. Hec. Me livru, tatë. Po, me livru. Tung. Ciao. Mirë mama zemra vogël. Mirë se jerë dhe. Që shë kja emrin? Marigona. Marigona, bje emrin. Emeri. Ku jeton? Në Zvicër. Në Zvicër. Pe cili vend je në Kosovë? Nga dhe qaku. Nga dhe qaku? Po. Marigona e shqiptare, nga dhe qaku i shtimjes, jeton në Zvicër. Në klasën e? Tretë. Në klasën e tretë? Po. Dhe ki fillu me këndu? Po. Pse Marigona me këndu, për shamon? Se do. Pse më? Pse shdo dhe. Që dhe këngëtarë të pëlqenë, Marigona? Tre ga jaj Shqiptare. Korab Shaqiri. Korab Shaqiri, po. Mimoza Shkodra. Mimoza Shkodra, po. Edhe... Edhe kush? Asë një mojë. Jo. Përta. Jo. Tregom drejt agjit? Kërkush. Kërkush hiq. E pse ka që bukur fletë Shqip ti? A fletë shumë bukur Shqip? A shko në shkollë? Po. Qëfar gjuhë e... Qëfar gjuhë e kërë shkollën? Gjuhën Gjermona, po? Po. Fale pak gjemonisht agjit valtan qëtu? Hallo. Hi. Viga, kuet tir. A, ok. Vi fillisht i dikë hirë, ishte s'kujet? E kline vëzë. Ja, ja, dite, ja, thank you, ja, ja, veri vash. Ja, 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 ish. Eri su net. Isha net? Që po thët Agji? Esne. Më stavë është bëdohet për mu? Jo, jo. Qka thë? Dhe është i... I hull? I mirë. Jo, jo, është i mirë, i mirë. Ti qka i the Agji? I thamë po. Okej, ta shpite valdolin dhe qka që më bëndë që përkallam. Ja, ich bin hier mit meinen Kollegen, will ich singen ein bisschen. Okay. Çka thaj? Tha, unë jam me shok të të me këto, edhe du me këndu pa. Unë bise mi def shpilin auch. He, për të ti bi defit. Që ta kuptova, që ta kuptova, thaj bi defit. Çka tha me def të qka? Në kajt e defit. Po da me lujt pak defit. Me lujt me def? Vajtoni? Po. Nein. Nane. Heute war ich... Was machst du? Was machst du? Ja, ich... Ich bin am Erklären. Merkeli, zu Merkeli! Ja, ja, erklären. Ich war heute mit ihr Mittagessen im Restaurant und er hatte kein Geld. Und wir haben dann Beresie gegessen. Kannst du ihm das übersetzen? Was hat Schkaf auf der Mundischka? Ich sollte gerne kein Restaurant. Er hat ein Skifaspore. Und so ein Paspore? Ja, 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 bitte. Was da, was da, wo hast du? Mandei? Er hat eine... Schka thej për Valton? E se të s'be merë vesh. Dan hapëm birë veresi këgjesin. Veresi, ok, i ka shkrujt veresi. A pa që i ka shkrujt, mund të... Valton? Muri. Zemre vogël. Sa mirë që e sonë të ke ardhë. Shikoni, kjo është modeli maj mirë shqiptarë që jetën në diasporë, vetëm në klasën e tretë, por e din shqipen bil-bil. Sepse vjen nga në qaku, nga në qaku, që ne si po ollë shqiptarën burëmi që kemi në reqak dhe... Për ullëmi para viktimave dhe Reqakot që e dua tani një të drogitet me dëvërtjet madhe për Reqakot heroik dhe vajzën e vogël dhe vajzën e vogël që ka ardhë nga Zvicra sonë dhe me na ndëru. Tako në vajzit pasi me fitu me pola për muziken, kanë ki qene përshëndit. Kam qef... Mas po e gjyshin. Gjyshin, po. Që dhune për ndës shumë, pasin. Po? Gjyshin, gjyshin. Po? Mamen. Po? Vlojen. Po? Edhe... Teze. Edhe babin? Që t'ka pru? Po, edhe babin. Ja, bite! Bravo! Bravo! Bravo, Lush! Mirë! Si cila këngëtare ke qef po bati? Cila këngëtare ke qef po bati? Simimoza. Simimoza? Po. Simimoza Shkodra? Po. A po? Po. Mirë si për përqeka Mimoza Shkodra? A i dire e këngë Mimozës? Po. E din? A në këndëm pak sonde? A. Hajde. Kështë paritëm, paritëm live kështu. Me vrave t'i zemër si gjithmon, këtë herë jo nuk të falë, ti gjithmon kështu vëmplon. Pse ma bon me kast, me këthën se vetëm ty të du, edhe pas pa mus mu nësh me jetu, fantazik do me t'ishti për mu,
Dhe sot më vrep se unë zemër e kam në emër Jo zi shdo femër me doje ti Se ti zemër e ke në emër Jo zi shdo femër genja ti falla ti Bravo! Bravo për një gënë! Mirë! Mi mozëm po! Këta ka nga din në kujtë ne këmë dorës tjetër për shumë pak Jo shumë gjatë për pak Po, e di një bluret. Kujna? Bluret. Blero? Blero, po, blero. Ja, ja, edhe? Asa i në gjokët shkurtës. Shkurta? Po. Blero dhe shkurta, ka nga levullit dhe? Pes. Pes minuta. Pes minuta? Hajde, a ta pe blero në? Hajde, zemre më rikon. Para se t'ma thua se fajtore jam unë, Ti vetëm njëherë hejë në vendin tim Pes minuta jo ma shumë jeton si unë Nëse nuk më ndjen plaga ty së dhem Bravo Marigon! E sonde Marigona ka morë rrugën nga Zvizra Nga Zvizra për me ardhë me bo promovimin e klipit të saj të parë Që ka këndu një kongë shumë bukur për gjyshën, apo? E pse bash për gjyshën për shembull, e ju për shembull për momin? Ose për babin? A ma shumë e dënë momin e babin, dhe kanë drejtë? Ha? Ma shumë e dënë momin e babin? A, të në drejtë. Drejtë, po. Për me? Të dy. Të dy, djetona të gjitje. Që shpa diplomat Zvizra, Zvizra ka gjithë mon... Po? Marigona ka bërë një kongë shumë bukur për gjyshën? Po. Të cilën sonë të ka me promovune prallë më të pan? Po. A e donë shumë gjyshën? Po. Edhe gjyshën e danë, se gjyshën e ki shumë mirë, ta një shumë mirë, edhe kam shumë respekt për ta. A po? Mirë. Atere, a e ndëgjojmë pash kongën për gjyshën? Ani. Edhe kthejmë pastaj në prallë më të pan? Ani. Të dashur, publikin ndëruar, shkoj me klipin e Marigonës një kongë e mrekullueshme për gjyshën që ka kënduar bukuroshe ju në klasën e tretë që vjen nga Zvizra dhe din Shqipën Bilbil. Mësore me thonë që ka lindë dhe është rritë dherin këtë moshë në Zvizrë, por gjuhën Shqipë edhe vejnë e vetë ku nuk arënë. Të dua shumë, zemra eme. Shkojna me kongën e Marigonës dhe klipin e saj për gjyshën. Shikën të kënë shumë. Kongës e Marigonës që e pam me videoklip Marigon A ki mu bo këngëtare Shumë e madhe Po Kismet? Po Atere A ki qefu në ti bashkë sonë të edhe Me në gjuhë Valtonin do në këndu një kongë live Për qefin tonë Po Valtona mundesh mja bo qefin qikës? Pa tjetër A je sigurt? Sigurt I mre këtu shumë i dhe ti Halë orkestra Ajde të qitë
ose na jem zotije. Kemi ngirë flamuri për mi shpije. U me tregum ose na jem zotije. Zoti jena kon edhe jena. Mitrovic emrin e madhe kena. Zoti jena kon edhe jena. Ona në shkup emrin e madhe kena. Ajde se da. Herre Ramon, herre. Thank you.
Argentino. Ole le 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 le, ta hoqsha zemrën krejt. Bo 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 bo, ta hoqsha shpirtino. Bo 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 bo. Aja hajmë shpirti krejt dhe këto. Ta hoqsha shpirtino. Faleminderit Valton, faleminderit orkestra përkollueshme. Unë e kum po lloj-lloj muzikantash prej që merra me këtë punë, veç për çis si nxan në vend klarineti si ti as ku po. Jo saksofon. As saksofonin fal. Sa kishë ke saksofon ti vrej se më kishë vllo? E do të rritë se i mirë është, e do të rritë. E atëherë unë së bashku me saksofonistin që sot na ka ndëruar që ka ardhur. Po ku larg në pramë të pan? I ftojmë ta ndesin një pikë humoristike nga aktorët të mrekullueshëm të prallë me dopan. Shikim të këndshëm. Penisi une? Penisi une, mirë. Penisi une, ma mirë. Jo, penisi une, mirë. Penisi une? Penisi une. Të ndëruar shikues, mirë mbrëma dhe mirë se vini në ndeshjen midis bokserit kampion Vladimir Klitschkos dhe... Naim Abazi, i kërkohet nga fansat në rjetet sociale që të rikthej telebingon, por ati do t'i duhet një... Një traktor, i është dhënë sot si ndimes nga qeveria e Kosovës një bujku nga fshati një... Paris Saint-Germain, po i vuan si duket pasojat në ligën e kampionve nga lojtorët kryesor Ibrahimovic, i cili po dënohet shpesh nga federata e... Grupit Aurora, po i dalin në shitje këngët e tyre, të cilat lideri këti grupi Nazi i kompozon brenda... 2 minuta e gjysë, e kam pritur sot deputetet para parlamentit. Ata protestuan sepse në parlament ka hyrë... Një tifoz nga djajt e kuq është shprehur se nëse Manchester United nuk do të fitoj titullin, atëherë unë do të bëhem si... Meda! Këngëtari i cili ka shitje të shumta të albumeve të ti, tashmë ka lansuar albumin e ti më të ri të titulluar Do të marë për nuse... Ati vete ja jagën. E bëjnë të ndijet keqë qytetarët e Kosovës të cilët janë pa punë. Ajo në një deklarat ju drejtua... Tifozve të Real Madridit, ju kërkohet që të jenë gjakftat kundër ndeshjes me Juventusin. Këtë kërkese ka bërë... Leona Cereti, e njërë si këngëtare, si femrat që bënë shumë skandale. Por fansat e kërkojnë me padurim klipin e saj të radhës me... Isa Mustafën, nuk do të ashini më si kryeminister, kështu ka bërë të ditur me një komunikat... Bastian Schweinsteiger... Lojtari Bayernit është shprehur shkurt e gjermanisht, ish libe... Ismet Peja, këngëtari i cili të rjetën ja kushtoj muzikës në një intervistë të dhëmë për televizionin ton, tha se shpirti i pushon në... Ambasadën franceze. Do të ndërtojnë të re në një të ardhme shumë të afërt me një vend të posaqem afër... Portierit Emanuel Neuer. Asë njëherë nuk i pëlqejnë... Vëllëzërit Nziu, këngëtar të muzikës populore, Talava, ata dëshirojnë... Të plaçkisim bankën në mes të ditës dhe ikim pa u identifikuar. Një punëtor sigurimi bërit të ditur se ishin futur në bankën me... Me kokë, shënën gol Messi me një top të krosuar nga kornerin nga bashklojtari i ti... Mahmud Ferrati, ka vite e ndër vite... Ka vite e ndër vite që merret me... Çështjen e Mitrovicës nuk do t'a fusin në bisedime me Serbinë. Kështu ka deklaruar lideri i vetëvendosjes Albin Kurti, sepse ajo çështje tashmë i takon... Champion Ligës! I kanë mbetur vetëm 4 gjysmë finalist me fantastik evropian. Këto do të ndeshen mes... Tunës dhe Getuar Selimit. Ju shkon për mrekullisht do bashkëpunim që ata e bëjnë, dhe fansat e tyre gjithmonë janë në kërkim për... Kanabis dhe hash-hash është gjetur në një fshat afër Prizrenit, ku policia ka zënë. Në offside, ishte gola e dhënë me kokë nga lojtari Meksikan... Sabri Fejzullahu!
ishte i ri dhe po vazhdon të na sjell. Domate të prishura janë gjetur në një kamion tregtar. Ato domate ishin të biznesmenit të njohur nga Lipjani, Andrea Pirlo. Një ndër lojtarët më të sakt nga gjuajtja e lirë, ai ka shënuar shumë gola në këtë mënyrë dhe ka thënë se për Juventusin do t'i bëj edhe tri këngë. Hite dhe më të njohurat e grupit Ethno Enjoy janë këngët si Presidentja e Kosovës, Kryetari i Parlamentit dhe Kryeministri i Kosovës sot për nder të ditës së punëtorit vizituan trajnerin e Real Madridit Carlo Ancelotin. Nuk do të ndalë as gjysmë finalja e as finalja. Ai në një deklaratë është prehur se pas fitores dëshiron të relaksohet me Hashim Shalën dhe Tahir Drenicën. Gjithmonë do t'i ndëgjojnë simpatizuesit e muzikës folklorike. Ata gjithmonë kanë qenë besnik dhe të dashuruar ndaj Hillary Clinton. Si duket, do të kandidoj për presidentin e Amerikës dhe nëse fiton, ajo do t'a udhëheq Borussia Dortmundin. A do t'a kenë të vështirë t'a rikthejnë gjermanët edhe njëherë në formën e vitit 2013, apo do t'kalojnë në muzikën tallava. Po e përkratër Ballkani dhe me këtë muzikë gjithashtu valzohet në parlamentin e Kosovës. Nuk është aprovuar asë një ligjë për gjuajtjen e penaltive. E ka specialitet Adelina Tahiri. Nuk pushon asë njëherë dhe na dhuron dhuron gjak për të shpëtuar jetë. Dhuroni edhe ju që ju të shpëtoni nga një jetë. Natën e mirë. Dhe miru dhe gjofshim në emisionin e radhës. Qërë s'po t'vjen more t'i rëzot një pas. Në dërhyri, me një një fjoll, a i pjatë jetë. Box! Mire po bëks, kompni bëks, mytë me të mytë krejtë. Nëllë! Ue! Kë i ka fojet, ku shkoj? Të ndërruar shikus, jemi në fund fare të emisionit Prallë më të panë, që fillimisht i falenderoj publikun që sonë të ishin në Prallë më të panë, duke filluar nga kolegji Fama, pra studentet nga Fama. Gjithashtu, misafirët nga Vushtreja dhe Mitrovica, shokët e mi që sonde kanë ardhur nga Gjermania, Valmirin, orkestrën e mrekullueshme që sonde kemi mbrapa, Valton Krasniqin me zërin mrekullueshëm dhe të gjithë misafirët tjerë që ishin të pranishëm në këtë emision, duke pasur anash në asnjë moment kameramanët që janë gjithmonë të palëshëm para neve dhe regjinë televizive mbrapa neve, si gjithmonë. I falenderojmë ata që në ndimojnë zdo javë sponsorët tanë, sponsorët në format të ndryshme që e përkrajnë këtë emision të përjafshëm dhe të shumë vjetëshëm. Unë s'kam që ka të thamë më shumë, veç natën e mirë, shikim të këndshëm, në vazhdim sepse do të përmbyllë me zërë mrekullueshëm Valton Krasniqi dhe orkestra që sonë dhe ishin e mrekullueshme e kombinuar nga të gjitha trevat shqiptare. Valton, për fund, që ka kime në thonë? Për fund, faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit juve. First Channel, Zotri Valonit dhe Antigonës, që gjithmonë ata më kanë mbështetë dhe më kanë përkratë. Në veçanti, faleminderit të gjithë shqiptarët ku janë Kosovë, diaspor, që më mbështetin, që janë gjithmonë më kanë. Valton, faleminderit për mbyllën si zdinë ti, me këngën tonë në zonën mrekullueshëm. Me një këngë, ju faleminderit të gjithë, faleminderit edhe publikën mrekullueshëm që sot jam disponu me ta. Faleminderit shumë. Dhe ne ja i përshëndesim dhe i falenderoj për ardhën e tyre. A e din sa shumë të duam, a e din, a e din. Pa ty jetën nuk e duam, a e din, a e din. A e din sa shumë të duam, a e din, a e din. Pa ty jetën nuk e duam, a e din, a se din. Unë të fala jetën, ti ma fale shpirtin. Do të duam zemra ime, sa ta mi jetën, jetën time. Sa t'kem jetën, jetën time. Unë
sa t'kem jet, jetën time. Do të dua zemra ime, sa t'kem jet, jetën time. Color, but...